Zonja dhe zotri dhe ju shqiptar të ndëruar të Republikës së Kosovës, kudo që jeni, mirë mëngjesi e mirë së erdhët në këtë ditë me shi e me bereqet në Kosovë e në qytetin Shqiptari. Ju përshëndes fort nga studio programit Mirë Mëngjes nga Istoku, duke ju dëshiruar fillimisht një ditë sa më të bukur ta keni, me gjithë ta përgjithësi dhe obligime ditore që ju i ndani dhe i keni për t'i zbatuar. Do t'jemi për 2 ore 30 minuta me shumë informacionin nga vendi, rajoni e bota, politika, shëndetësia, ekonomia jeta sociale do t'jenë disa nga pikat kryesore të infos që do t'i delegojmë drejt ekranet e juaja televizive. Por jo vetëm kaq, sepse ne gjatë gjithë kohës së transmetimit të drejt për drejt të programit nuk do t'ju lëmanash edhe me një pyetje që do t'a kallim atmosferën dhe do t'a krijojmë dinamikën për të komentuar e për të kërkuar përgjigjet e juaja në raport me pyetjen që pas pak do t'a sjellim në studio dhe do t'a bëjmë nxet në këtë kohë dhe në këto ditë me shi e tani me ramje të temperaturave. Por Istoku Channel për kujdeset që t'ingris temperaturat pak, por që t'muon pa fyrje, pa banalitet dhe pa tendencë, cila mund të zgjoj e jo të disponim të këndshëm të pjesa tjetër që është të rështuar në numër të madhë, pra në ekranet televizive, duke na shikue dhe gju, besa edhe tek teknologjia avancuar përmes telefonave celular që na dëgjojnë e shikojnë përmes Facebookut, ashtu edhe përmes iPad-ve, ne i presim përgjigjet e juaja. Por, mos harroni, e dini çka do të bëj? E dini apo nuk e dini? T'ja nisni 250 vjet në hapjet e programit, kërkojnë edhe ta pelçeni videon e programit në Facebook që përshka drejt për drejt Mirë Mëngjes nga Istoku. Hajde sa pelçime do ti bëni për videon e programit në Facebook me like. Hajde të qitë me gishtin e zemrës o Zot, me gishtin e matimirin dynje, gishtin e juaj, ju duhet ta pelçeni videon e programit në Facebook dhe ta shpërndani sa më shumë. Shkojmë me motin, dhe shkojmë pak shërbimin sinoptik të Kosovës, se çka thot dhe si është situata me temperaturat për ditën e sotme, që është ejte në Istok, po edhe gjithë Kosovë, besa në Istok është edhe treg. Parashikuesit e motin thonë që do të kemi mot kryesisht të vranet, me vranësira e me shi, besa edhe dielli nuk do të mungoj, sepse dita gatë. E temperaturat minimale nga 10 deri në 12 gradë Celsius, parashihen deri e maksimale e ditës lëviz nga 24 në 28 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. E nga moti, miqtë të dashur, do të kalojmë edhe te një lajm bombastik, një reagim bombastik i liderit të rrugës së re, lideri i vjetër të rrugës së re, të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lutfi Aziri, është duke u dëgjuar dhe është bërë i gjallë diku politikisht, i cili i është kundërpërgjigjur Glaukon Jufsës se LDK por i kthehet në zgjedhje garojmë vetëm për vendin e parë, thotë Lutfi Aziri i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në kryetari i Lumir Abdizhikut që ka trasuar rrugën e re në LDK ka thënë se kja parti është e gatshme për zgjedhje, duke thënë se tashme e kanë edhe programin edhe projeksionin buxhetor. Nesër nëse ka vullnet ne shkojmë në zgjedhje dhe kemi programin dhe projeksionin buxhetor, ka thënë Aziri. Ndërkaq Aziri ka thënë se LDK ka rënë vetëm për vendin e parë, duke ju kundërpërgjigjur kështu deklaratën e kryeparlamentarit Glaukon Jufsa, i cili mbrëm ka thënë se edhe nëse ka zgjedhje, gara do të jetë për vendin e dytë. Ne jemi LDK. Një LDK e cila po rikthehet. Rikthimi i vogël vetë se ka ndodhur në pushtet lokal, e rikthimi i madh do të ndodhë në qeverisje. LDK-ja ka rënë vetëm për vendin e parë. Ne kemi identifiku fajin tonë pse kemi dalë parti e dytë e tretë. Si pas sondazheve, LDK-ja është rikuperu, ka shtuar dyshi i LDK-s në çdo situatë politike në Republikën e Kosovës dhe që nga pas lufta.
Po sa ju i besoni Lutfi Azirit për rikuperimin e LDK-s? A po mund të jetë LDK-ja e rikuperushme nëse Lutfi Aziri hekdojmë nga LDK-ja? Kja është e pyetje të cilën do të argumentojmë dhe Lutfi Aziri tani me thot që LDK-ja garon e zeve vetëm për vendin e parë duke ja kundështuar reagimin e Glau Konjufces ku ai thot që gara për zeve do të jetë vetëm për vendin e dytë, duke potencuar që levizja vetëvendosje asesi nuk do të lëshej pe për LDK-n se dalë para, sa do që tani me LDK-ja e trasimit të rrugës e rethët që e din fajn edhe të problematikave për të cilën thonë që kanë dalë partia 2 dhe 3, por asesi tani e tutje nuk mendojnë që LDK-ja do të jetë kandidatë për të fituar vendin e 2 ose 3 dhe zgjedhjet nacionale, por që ata thonë se vetëm i hinë garës për vendin e parë. Apo e godet fillimisht, deklarativisht, me njerëzit e vjetër trasimin e rrugës e të LDK-s që pëndikojnë ta godasin pushtetin e lëvizës vetëvendosje dhe votbesimin e qytetarit i cili e ka zgjedhur vetëvendosjen si partia e parë me 51% e zgjedhjet e fundit nacionale, që sigurisht të gjithë janë duke punuar dhe është e mirë dhe është produktiv dhe është ndershme kur të gjithë punojnë për ta rivalizuar një parti e cila ka një shumicë votash dhe një shumicë deputetesh në parlamentin e Kosovës. A i besoni Lutfi Azirit në politikë? A është LDK-ja rikuperuar pasi që aty bën pjesë në Lutfi Aziri? A po LDK-ja rikuperohet me largimin e të Lutfi Azirit dhe disa figurat e tjera të vjetra, të cilat tani mshefën mas trazimit e rrugës e re? E pava një foto, diku ka qarkulluar LDK-ja me rrugën e re e me ftyrat e penzionuara në të. Aj, zot, o zot, politika në Kosovë, pra, qërshohen me nxes, mundohen me në raj, do më donë politika në donë. Mani, mare, mani, se gjyna që anë këni bome këtë popull, qërshë e këni genyu të ashtë sa vite. Alo, përshëndetje, nxejmë atmosferën, misë të dashër. E nxejmë atmosferën duke kërkuar me njerë pëlqimin me like të videos të programit të Facebook dhe shpërndarjen save dhe mave. I du 100 shpërndarje me njerë bis të dashën nëse të dëni për me kall atmosferën dhe dinamiken e udhëheqjes së programit me mendimet e juve të cilat i presim në çdo moment. Ato vetë se kanë filluar 10 minuta të vinë linjat, por ne i themi telefonatës e barë nga ky moment që i shpallim të hapura telefonatat për studio. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Shabonin telefon, jo erdhe me taj. Mirë se erdhe, kush paraqitet? Shabonin nga Ushtria. Shabonin, Shaban si e mërë Shaban? Mirë kanë të jetë, mirë, ju si një, hajni mirë. Na ma mirë kemi bo sot, ma mirë jem. Ani, shqyqer që keni po ma mirë, ju i nikon mirë gjithë. Vesh, basi po thu që ashtu e shqyqer që keni po mirë. Përshëndes për gëzaj për emisionin. Falënderoj shumë Shaban për vlerësimin, dalim të pyetja. LDK e Lutfi Azirit nën kryetar tani me garon e zeve për vendin e parë, duke anashkaluar dhe duke injoruar votbesimin dhe 51% që do vetëvendosës. LDK thot ka rikuperuar të gjitha ato dëme të cilat kanë qenë për një kohë brenda saj. Po në të vërtetën e fakt, LDK rikuperohet me Lutfi Azirin, apo LDK rikuperohet pasi Lutfi Aziri do të dalë nga LDK-ja? Dhe disa figurat të vjetra tani më në pas trasimit të rrugës së re, të cilën e ka krijuar slogani i ri i Lumir Abdizikut, kryetari të ri. Luart, kur të shtrejsh një rrugë të vjetër e të shtrejsh tren për mi, a di që ka ndodhë aty? Ha! Krejt buhet grupa, edhe LDK-ja ka morë fund punë asojna, nashtë e bët 3, nashtë e bët vjetë, nashtë e tim qëllë, që 20 vjetë s'kanë bu sen të ishë të kërgova, sen 20 bu s'kanë. Mamër e për lutën mësua i kështu që s'ka bërë lutë, ato e lypë që në darët e komunës e gjindanit me ngunë për me qëllë. Në, luta ka bu, ka do është pjaronë, atë e lepësavikin e ato sërbisë. Në kështu se ka atë vërëtën diku në kërthiza, ku e ka, ajo, nësi se bërë njekët e Shqipërisë, nësi se... Qa po të interesa
Ja, s'ko sen të lidhë kës. Në më ka qëtë punë personale ime, se s'pëm interesanti të qëtë unë. Po ashtë mu, po qaje, po ashtë mu s'pëm interesën, ata jenë krejtë kullera, jenë tash, edhe kë Lumiri, që për dhe... Lumiri, Lumiri, maj mirë. Maj mirë, po ba di alla, veç për zhvatin, sa për mujnë. Po ja u ka prej udhën, ja u ka prej rrugën, ja u ka prej ato... Ato u fanë paskavodat që i kanë bunën, s'ka mu ashtë. E po, ju a me ndoni që LDK-ja do t'jetë partia fituse në zjerë dhe ashme si pas Lutfir Hazirit. Apo LDK-ja do të shkërkohet nga disa individ të të kaluara që kanë uresur me LDK për të marë rrugën e duhur dhe sa besoni ju në ngritjen e LDK-s. Dhe të kërja s'ko ngritje veç ka me shku dhe ma ku e sëra për shadik. Pse mërlo? Ramushi që të mërni ka pasë që të përshindje. Së konë Ramushi kur rizet përshindje? Ramushi për e mon vetëm për që të përshindje, po këta kanë pasë përshindje shumë të mëllë, shumë për simpal, po e kanë hukë. E kanë hukë se kanë zhvot, kanë vijë, kanë buhë, qasë kanë buhë. Shabani, atë kanam Lutfi Arziri, të nëzuni fjallën vëp, falenderoj shumë për telefonatën, e ditë mbarë. Hajde me të mira, hajde këzohëm që i një mirë. LDK, krenaria kombit, AAK, e lumja Kosova për ty, VVV, të lumë të na për ty, PDK, U qëke. Alo, përshëndetje. Alo, mirë dita, mirë mëngjesë, se do shkujtim lusha i pej Bruxellit, im ka trasët që po kysh në maherën. Që është për ta dorë zama, më thonë, mirë dita, mirë mëngjesë. Si të kene ju dëshirë, në po thonë mirë dita këtë. Dëshirë shku e shalë të fjazirin që reagëm, dëshirë zama më knasët. Që shkeshën të PDK-s, kur paracitën. Vaj të mërën, di gjë, më lejo mas pari e mo, popullit shqiptar, e në veç e në ti popullit shqiptar të Kosovës, ti uroj shtatë shtaturin ditën e shpallis se kushtetutës e Republikës Kosovës, shtatë shtaturin e vitit 19 ditën e shpallis se kushtetutës e Republikës Kosovës në Kaçanik, i përgëzoj gjitha da deputet të cilët kanë marë guximin e kanë shpallë Republikën e Kosovës në atë ku, dhe një kosishtë sot t'i urojmë të gjithë bashkarisht presidentës sonë në Bruxelles që ka ardhë me emblemën shqiptare bashkim jasharin në selin e NATO-s ku pritet nga sekretarik ose nga shefi i NATO-s Stoltenberg. T'i urojmë shumë sukses në rrugtimin e Kosovës drejt antarësimit në NATO, qëfë ditë e bardhë, e ditë e bekuar për popullin. Në DK-ja, ashtu si e ka pushtuar me fitore a nivelin komunal në Kosovë, do të jetë partia fituse zero nacionale dhe para, thët Lutfi Haziri në nënkujtoj lidhës demokratike në Kosovës. Sot, unë e ma shumë edhe luar tira pak edhe për këtë urim pak me dispërnu popullin se kemi edhe dykorikon e këtë shtalë qëtëtorin e kemi edhe vjosën këtu. Unë e du me rasët pak ma shkurë të ju e din i mirë dhe një e me edhe e din shumica e qytetarve ata që më dëgjojnë. Se unë e nuk jam fetar, do me thonë nuk di shumë për punë të vesë, për një gjopë për e thamë. Këto dy botë, veç një tepo në ndonë, këtë botë në kënej e botë në anej. Në këtë botën kënej kjo falut fejaziri, fosje e zezë e morja e Kosovës e Shqiptarisë, e si që qujë në Shqipni, legeni i ati popullë. Jo, mështë e fym kërtim, sepse ajo është në grytar i një partijë mirë të koordinuar dhe mirë se funksionuar i qenë nga para lufta. Pikër është, ne kërë konë rrugova o tjetër Muhammed, me presidentin historiku në nuk marrë këtu e që më apetë e mishë të tjetër. Kërë mërë është, kjo është edhe një ju kësh, që mund të zavendit dë njësish figurë i bërë vërës. Jo, për fosën e zestë Kosovës e për kiametin tënë e erën terën ferën këtë erën, është që këllu të faziri që do me adhon pjesë të teritorin e Kosovë Serbisë, në një. Kënej që jem ka
përke dim sa ke me jetu, ky njeri do të meritonte leqitjen komplet të kombit shqiptar nga ky bastard politik. Në da një. Komentojmë deklaratën të... kujtim një personale, do më thonë me pas me reagime. Ja, për politik, o burë në shkohë. Ashtë në tëra duke zhe. E trektuar mirë situatën a. politike me vëtuësin e vetë vendosës se të dalë partia parë në zjedhët e ashtë. Luartin dhe rumë, absolutisht asë zho personale me të nuk kom, asë nuk kom se me pas, por në ka sferën politike, ky do të meritojë leqit plet në kumbit shqiptar nga ky bastard për nga klas, në një, në dy të gjykimin edhe moral, edhe gjykimin juridik nga drejtësia e Kosovës për deklarimin që e ka bo me dhomë dhe shka servis, e nonën tjetër tash në trofshin tjetër, pëse nuk jo mune fetar, për po hy edhe pak për plas, se kam biseduar dhe me teolog për këtë punë, edhe në besëni që e di, edhe si, ky edhe në tjetër në nej, ko gjykimin ma thronë e mos që e gjithëston, se në një, i thëtë populli është adheu, pastaj vjen në relifeja. Oshtë masë por i kanë thonë vatoni, tani vjen feja. Në një duhet me mbrojt atë dhejën e vetë, për me dolë pastaj të tjera. Ky njeri nuk ka vend asë në tjetën anej, s'ko kur kun hiq, e ka dënimin matë madhe e mon kapital edhe nga zutë i ka, sepse dënë mja dhonë teritorin e Kosovë Sërbisë. Kjo turpi i turpi, turpi të soj të ashtu quaj të relit dhe kë, dhe pikërisht në në thujza, të marë është ka bënë mirë që ka fletë kë, sepse e lërgën edhe... E marë dhe një njëri turpin brenda radhe të soj, një njëri që ja fiton kërën votat të rëbët kërëtoj e zilonit? Kjo krye turpi i Kosovë. Për jëmë ka besë për këtë bishtat e PDK. Në cilin aspekt, arse nuk ka nëshkruar në të fjaziri. Asë e marveshë nuk o bërë bazë asaj që ka dëgjaru në të fjaziri. Ta thëmë një gjo, ne me thonë kofe, edhe në kofe me më thonë një miki jem, ja ta shamira që jëmë ka rri me to, me më thonë pëja opim verijun, ose pëja opim dë katunga, pëja opim dhe shka sërbis, të betuam flamunin të në kontorë, se për jetë më nuk unë me të menë. Se ju me ndoni se kur jenë në politik nuk i drejt me pas edhe pjesë të deklarimeve në format të qilë? As onër nuk u zën shqiptar miki tuk me po me dhonë teritorë Serbis, se li mo me thonë televizion. Po kjo është politikan, kjo nuk është qytetarë, kjo së fundet. Në që së për, e ti sigurej që ka shohë, që e shohë. Në reagime në të kuatën, se qytetarë është në Kosovë, po në reagime të koordinua në formatin politik. Në që së është politikan, letë thot, letë me këthenë Serbia, teritorit që nëjka morë, dëmë shpër blime që nëjka bo, presheba me dveze Bujanovci jënë tonë atë lukin shqiptore e Kosovës, le debje dhe le të përmenë gjenosites e Serbis, si faktur po që për dhe ka mu bo të dikushi, po jë me dalë me dhonë, me dhonë diska Serbis, me me atë legen, lutëm më smerë me ta. Ne do të akumendojmë vetëm këtë deklaratën, ishte deklaratën, që ta vetë të përgjën e ty punën me botë dhe partit politike në Kosovë. Dizhua, kjo ka më mirë, qështu këta vesh le të vazhdojnë, le folin në për televizion, luta me këta luta tjerë, vesh le të rinë në për televizion, e sikur kjo e kompostu një tina, dardan goshit me gishtë anë hunë që i kishtë i felë. Kanë felë shumë e shumë i trepësha, ku me ditë, që ka të ishim përbara, për nashtë ju konë i futur felë në mendime. O konë shumë thellë i futur në përshka ka higisht i thellë, adjenaj. E në ka dash për të regu, dhe më dhënë që është shqiptarë, se shqiptarë zakonisht, kurinë mendime thellë, e fusin higisht i më hunë. O proa, e kom postu për me po njerëzit një botë veç, shikoni Sputnikin në rësë që jënë të degradum vetëm intelektualisht e kontarisht, po dhe moralisht edhe si figura këten të qelë bërë. Shikoni këta jënë njerëz të qelë bërë. O shturp mu ullë dikush ofertina, se jemo me thirë në studio në televizionë, me ilonë me lehë këta në për studio kundër Kosovës. O zëtë një në rumë,
A merë vesh dikush, a kuptët si dikush e gjinë njerë. Si pas e nga duke pa vesh vendosin, apo? Jo me zvendendosje, po me i bo strukturën e tilë, komptore, shqiptore, të Kosovë që me i bo bolë, buqicit, me këmgullje, me krenari, me dignitet, ke e kushke. Une nuk po thonë betim Albin Kurti, po të ketë shok Albin Kurti për rethi, e të ketë veprimtar, e të ketë Donika Gërvolla, e të ketë edhe në LDK-ti e njerë që kanë dignitet, edhe qohën edhe i thonë në LDK-n, të ashtu quaj të rënë, qohën edhe të i thonë Lutve Azirit, apo del njerë në pension, apo qesim na në pension të prokurori. Ti me ndonë që Lutve Aziri, a nëse largohat, ose nëse me njanohet nga LDK-a, atër mund të themi që LDK-a është duke e trasua rrugën e. Jo, jo. Ej, ma zhjerë, do të zhjerë një foto, as komëshore, se se ju mbohë në këtë kupoj mu. Që e mbohë në zotë shka po di? Unë e kom thonë dhe zdi se edhe më ka thonë. Kemi nevoj për parti të shëndosha politike që në një nuk e mendojnë se diskutojnë aso mërëshojnë që është e në shtetësisë Kosovës. Oshtë punë e kryme. Me thonë kjo punë është kry, servis ka vdekë. Kjo punë ka vdekë, nuk bisedonë kush shqiptarë mi ki tokë për tokën e Kosovës. Për shtetin e Kosovës, kush duhet të qeverisë Kosovën dhe për funksionalitetin e këti shteti, pik e mbarimit. Pas taj, le të strukturohen. Kjo ashtu quajtur LDK, le të bëhet një LDK, le të fusë në gjirin e vetë kuadër të ri të shkollum të që janë njerëz me vizionet, që kanë pikë pomje të shëndosha politike, që s'kanë garkesa hipoteka të mbrapshta, po letë fillojnë edhe parti tjera, edhe kjo shefi në DK-s, për DK-ja. Letë fillojnë, letë strukturohen, gjonat edhe letë citën. Në DK-ja rrugës e, shiko? Po që falë në DK-ja, po po është zote, nuk... A një është zoshi, kush është këtë jetër? Qëre këto, këto kështë që thë... Për në njënë ditë Grenili, këtë e remin, Arben Goshi, apo? Arben Goshi, Alush Goshi, e këtë Alush Goshi, i shola së bukritoj desh, le dhe kësë të stokë. Jo, të ke për në njënë ditë Grenili, 7, 6, 4, e 5, i hapit këtë ditë. Ja le dhe keja, e re, në hotel Brezovica, të njeriu i cili dyshojt për kësë përverime, me ndërtimin e vilës. O, le dhe kemë shko një more, me për bojkotoni more këta njës dy shumë për këshmeverime, njës që i një kështeri, me që shko një në për restorante, në për hotele. Lejo, që ti farë, që ti farë. I njëroni se nuk ja falë elektorati dhe besimin që sigurisht du të mja vëllon, dikush votën. Një që të lutëm. Që ti farë me emën e me bjemën i dretuëm që po shkru në qënë kryeministin kur të viqi, kjo është i dorën për Beogradit, kjo rrëtë shkollë, kryeministin e Republikës Kosovës, Albin Kurtin me votat për mbi 51% popullit Kosovës, kryeministin shqiptar me dignitet, advetorin e rudit, me qëtë kur të viqë, unë e qënë birë shkollë. Ua kujtim, nëse vazhdojmë shto, mu ka me nëqënë të oty, po leja ta tjetë të komentu me mu dhe të komuniku me mu. Une me ju jem ka komunikoj, jem ka thëm, Lutve Aziri është fosja e zez e kombit shqiptar e Kosovës, e është eri, teri, feri Kosovës. Ashtë le dhe kërë që do të siel vetë vendosin në realitetin që e meriton në zgjedhët e ashme për ka qua në opozit. Njeve vendosin cila, thuët që ka shgënyur me qeverisën gati të revjeqarët Albin Kurtit. Une për ju të regoj ku ka me siel që kjo fale ashtu quaj të LDK bishtanu si për DK-s, ku ka me siel Albin Kurtin, ka me dhonë për e nga ma shumë, nuk ka me pos fare opozit, e kjo mjerimi i Kosovës në të ardhën pakës më të largë, sepse nuk ka opozit me këta dhe atë qenë qifti që ti nga Beogradit. Vete mëste e exagerojmë kujtim, sepse jemi tu bashkëbisedu në mënyrë shumë normale. Si, edhe unë im ka bisedoj mënyrë shumë normale. Si le jo një mediumi ju anë të asunë kur të vecë e kreministën në shtetë. Qërë në zemë në doarë sa kitë sa gjelili me lumin, lumirin më të mirë, lumirin abdizikun, djali të rrumë, politikanë me tarë me sigurët me dhe dhe kë.
So bukur ka ndonë fotografia atje, pemë, perime, lisa e... Ej, besoni se po, kuat da orë se ma shumë e ka bu për Facebook fotografinë se sa që po, ka ditë që ka bu bërë aty. Sikur se shoqet e saj partive tjera politikë që jenë tybe, tybe, eshin tybe, përshin bërbara, a një një fërtyre për popull. E, edhe une po të thëmë që... Po të thëmë që këta jën ka ndihmuin indirekt, nuk e di ju na me doshja pa doshja, jën ka ndihmuin Albin Kurtin që mos me në shprit. Ska nëse fitonde dhe keja dhe kutët betën kujtim lusha i mastej, me mendimet e di. Une jëm kështë që i kom principet, parimet e qëndrimet e mija që nuk i thej rovullak për asë një njerën ruzullin e tukës. Për mu parimi i shajt e mbi i shajt, është shtetësia që kjo shtetë që e kemë sot për sot në këta kufi, me funksionu që është duhet, ku qaj qytetarë që e donë shtetin edhe Republikën e Kosovës me jetu, qaj që zdonë më mërtuj me shku në Serbi, ose në Vojvodina atje se jenë ka jo jopim shpijat lirë falë, edhe teritorit edhe këto, edhe këta nuk ko mundë si miki tuk njerës që e donë Serbin, që punojnë për Serbin, me fitu në zedet tashme në Kosovë. E ndërta është luta, me Ljubomirin e me këtë mafio prën të partin atë busole nalë, se këta krejtësion, se ki njerës të ndershën për dhe kësë sot dushe, ki atë dëtorë më ana, ki që kanë sakrifikue, ka dhe LDK, njerës të LDK një më ka thëmë, jënë këtë ashtu quajturin LDK, se këta që kanë menë kryje, që jënë sot në këtë ashtu quajturin LDK, këta ljarguen me njerë dhe duhet mu profilizu njerës me kuotër, shkulla dhe me shku pas Dënika Gërvoj. Fëndaj shumë kujtim lusaj për asitin duhet, një ditë më. Palimimrit, nëse LDK të vërtet do ndikush për një mes që shduhet linjave propërëndimuret, Ibrahim Rugovs, me shku që shduhet, me qenë alians, me miston dërkomtare, me ngulkom kundër Serbis, me thonë jo, jo, pik, dhe të shkojnë mas, është Dënika Gërvolla dhe jënë kjo partija që në të sëndjo. Njëse jënë Dënika Gërvolla me LDK, tash ku jënë të punu t'i shka kujtim, veç ku të shishë Dënika Gërvollën, në rrall me Lumir Abdiziku, në Pfi Hazirin, e me të tjere dhe LDK, se përë ku punu e të shkëtë. E di në këta kushtet, qëfar kushtet ju ka të regu Dënika, e di. O këta që jënë LDK kanë punu, o këta, batëso, pa u bo bashkë dikur nuk e lojnë. A bohën të Vjosa, a bohën të Lutia, a bohën të një parti tjetër që përime dalin me vizionin e ri, a kjo është pamundshme? Kjo letë strukturohën, si duhet... Onë dhe gjo, duhet të ketë meritokraci, letë strukturohën si duhet një njërzore, letë i kërkojnë falje popullit Kosovë se qka kanë bohë, qëfar krime i kanë bo Kosovës me asociacione me pusnote, me poqet zez, dhe t'i kërkojnë folje popullit Kosovës që e kanë zez, Hashim Thoqin president, që i kanë bo domen matë matë Kosovës, pas ta i kanë... Me votën e qytetarit e bajshin me shëndet, se cili vese nga me nabime, sepse vetë i kini zez. E, po atere, ja po fshinojnë, e dhe ta durojnë, dhe ta durojnë, për me ditë se a kanë më punu mirë atë keqë. Nga duhet me votu t'i kënda, s'kemi mujt me pru, e një kontrolin. Luartin dhe rumë, për me dit me punu, a me punu mira këtë, dhe të pos opozit të qytetore, të njerëzishme, të shkollume, të qytetnume, që i ndjek veprimet e pozitës shko ka bënë e qeveris, që e sulmon aty ku ka bëhet e jo, që e sulmon me i thonë, o Albin, jepi diçka Serbis. O Albin! O ka kuptu... O trim avetor, shukërë e kësej. Falej shumë kujtim lushaj. Përshëndesh të matë mija. Kujtim lushaj, jeni rrëth 500 vetë me këto 20 minutat programit, mishte dashur ato që përsho këtë zbejen e shpërndarjes e programit dhe Facebook. Ju kërkoj në mënyrën më të sinqerë dhe më korekte. Në mënyrën më të shpejt, sepse është puna me letë që ju mund të bëni, t'ja nisni me pëlqyj, fillimish 495 vetë programin e Facebook, 495 vetë programin e Facebook, t'ja nisni me pëlqyj me like, pra videon që përshkën e Facebook, dhe t'ja nisni me shpërënda një 100 vetë programin e Facebook. Kjo është mjëra vetëme që mitësia juaj përmes Facebookut, kur ju e pëlqeni me like këtë program të mëngjesit, të marrin vesh, ata që akoma nuk e din, që këj program duhet të ndiqet me numër shumë edhe masëse,
Tu është vendi informimit të saktë dhe drejtë, vendi diskutimit dhe mendimit të qytetarit e lirë. Qysh dhe që me ndonë, ne e panojmë pa fyrje, pa banalitet dhe pa tendencë cila mund të zgjojë. Jo disponim të këndshëm për pjesën tjetër që është rështuar pra në ekranet televizive. Andaj, ju kërkoj për herë të fundit, ta pëlqeni me like video në programit Mirë Me Ngjesh nga Istogu në Facebook. Pra të gjithë ju që jeni në numër kaq të madh, ta bëni këtë sa më shpejt. Alo, mirë se erdhe, përshëndetje. Përshëndetje, Luar Zylfi, janë nga Zvistra. Ju përshëndes juve dhe gjithë shikus dhe audiencen e Istogu Channel, nishtë e Istogu Channel dhe gjithë shqiptarët këto që gjindën. Mirë se erdhe, Luar... Zylfi, dhe si e sot? Mirë, shumë bukur, koha e mirë në shoqëri si gjithëherë me Istogu Channel, me programin Istogu Channel, edhe duke i përcjell mirësi dhe opinionet e njerëzve që pijapin. Lutfi Aziri i reagoi Glaukoni Ufës kur ai tha pranë në një studio televizive se LDK-ja nuk garon për vendin e dytë dhe vendin e tretë. I ka rikuperuar të gjitha dëmet të cilat janë shkaktuar në LDK për të qenë tani me kandidatja vetme për vendin e parë në zgjedhjet e ardhshme Ligja Demokratike e Kosovës. A është duke u komponuar LDK e fuqishme, si që ka qenë dikur që ta mposht levizën vendendosit Albin Kurtit? A do tjetë forca par politike, sepse shteti Kosovës pa LDK, po të getë që si pas zërave me Lidhën Demokratike dhe Kosovës, është i varfër, është i vaget, është i ftoht. Pra, pa LDK, si parti e par, Kosova nuk po funksionën si shtetë. Luar dhe unë kisha thonën pikës pari se duhet prokuroria mas parit mirët me Lutfi Azirin, e kalonën komunën nga që 30 milion borç, minus. Prokuroria në din posanë e Zulfi për Lutfi Azirin, na jemi të komentu pytjen. Pa, Luar, tash në lajime të volë për Lutfi Azirin. A jemi të volë për Lutfi Azirin. Pa, jemi duke komentu vetëm deklaratën e ti. Po deklaratën, pa, e ka dhe një prapavija e dhe ka një histori. Po, nëse ka vjerë në të fjazirë dhe ka të shkodohë, shiko, nuk është me rati. Po, dhërija të shteti paskarane një vendin ma të kestë mundshë. Tash mu më rani një shkarë mendë, adin, është me rati ka thonë që ka po fletë, po dhe kush po fletë? Një filozofi një orë ka thonën, është me rati kush që ka po fletë, po dhe është me rati kush po fletë? Do me thonë, ta këshyrë mi kush po fletë? Në fjazirë, apo, a i sekseri i hashimit. Që i ka bon 1100 zeza Kosovës, edhe më në fund deklarata atine se do me thonën 80% e asetëve, do me thonë të vlerës e asetëve i takojnë Serbijet. Që kë, unë e kisha të fëtu prokurorin urgentisht mirët me këtë rrasë. A e ka thonë i të pavërtet, luarë shumë të madhe. Me rezolutën 12.44 të gjitha asetet toksore, bitoksore, shka janë në kufit e Republikës Kosovës, janë pasurije Kosovës, luar. Kjo janë një tratar, bre. Kjo e kërë vullën e tratizme. Po, bre, e sëmëfi nuk e shpalli ju tratar një ju, sepse nuk të kërë e shpalli. E shpalli tratar, luar, që kam i thonë atine? Kam i thonën? Kur thotë se asetët e Kosovës, pasuria Kosovës, janë pasurie Serbisë. Qa po me ndonaj? Kush është kjo është? Kjo është një inspirimi tine? Kjo kallë histori, kjo dhosë të djemë luarë. E përshëndes presidentën Vjosa Osmani në cëlla ka shkuën atje sot në selinë e NATO-s, duke u munduën në shtri sovranitetin e Republikës Kosovës edhe në veri, të cëllët kanë shkruën akt tradhtia atje. Për mos pranimin e FSK-s në veri të Kosovës. Ky është akt i lartë tradhtie kur hekti dorë nga sovraniteti dhe integriteti i një pjesë të territorit. Falë që Çakorin, falë De Bolden, falë kanë 100 zeza. Kjo është tema, kjo është diskutimi. Se sa për rrugën e renë, na i kemi pa këta. Këta ka njësë rrugën Beogradë dhe përdojnë me përfëndur në Beogradë. Ligja demokratike i ka rrojnë Beogradë bre. Për e kanë maru në thanë së shërbimët sekretën që në pëllim. Lidhja demokratike në Kosovës ka qenë gjithë populli Kosovës. Shumë më konë, baloj, kemi pana. Shumë më konë, ba, shau konën vetë. Ndësh në ka pas në oqë, bala. Asë një rezultat, kun? A mund është me anumru të lidhë demokratike një rezultat? Cëli, që në ka sjellë një frytë për pos djelje në fondëve dhe zhvatje në populatët. Edhe të fondëve. Betëm presidenti e kishmojtë në qatë fryma, të jalalli qoftë.
Këta që? Që ku dybe u të bashkë me bre. Ja, ja. Në bull janë. Zofi, ja po, ma mirë, ja po, po tash, programin, e tash edhe ne, nuk shka në lëme, shka në lëme, ja bëndimin, që ishë këti gjona, jo, më shko biznis të banë në qep me shkije, luat, ta, jo, jo, luat, nuk duhet kemi mshirë, dhe të këshijave luat, nuk duhet kemi të mshirë, guzimi gjëzitarë është për mbi gjitha, shtetit dhe interesat kombëtare strategike. A ty përfundon më shpreja lirë dhe politikë bërja, kur kalon të rati. Nuk është politikë bërja të ratia, bre. Për këta janë që bendën. Po s'ka filluar është dëshome dhe vendosën, Zulfi. Vetë vendosja të gjitha fenomenet e këshia i ka luftuar. Që nga Rambujeja, Albin Kurti, mu më e di shumë për ata që thojnë dhe akuzojnë. Këtë draft mërveshën e partë të Rambujes, u parapohen 15.000 forca në ushtarake me betëm dhe 3.000 forca policore në Kosovë. Basa adem edhe Albin Kurti e kanë hek nga tavolina. Këtë e di shumë mirë. Ka thonë Sloveni ka shku të raku me Albrightin. I ka thonë nëse basa adem veshtin nuk me nëshkrun, të tjerë janë dakord. Përgjigja ka qenën e di këtë e kumë ledzu me Marianët e Albrightës. Ka thonën se edhe kur kum lindë vetë pa kërkantë. Qapu kokorizin tash atje, qapu kajnë në braga atje. Pëthojnë në simi konu që ka. Ku shë konu që ka? A dem dhe mon që ku. Pa, vështë përsa gjërë vërte. Përsa tashim thashin ki vonë shumë kontribut. Dhe nuk është mirë po, atë që ki vonë për një periju të cilën. Edhe për amish. A ti nuk ndjerë shfajtor dhe ndjerë shumë kënarë. Nuk është mirë në këtë kohë që ta kritikojmë. Nuk pi kritikojnë, për në qëndrojnë dinjitetshëm. Kanë luftu për lirin dhe dinjitetin e kombi tyre, bre. Sukur që e ka bon çdo popull. Respekt pa fund, ju për ulemi, respekt pa fund. Blerës më sublime, të shishim tarët Kosovës. Po jo hajt do të shishim tarët Kosovës, bre. Për këta këshin luftu më bëhajna, bre. Jo, jo, ata që kanë luftu dhe luftetarë, për jo, nuk ju bëhajna. Po, u banën hajna. Kishin luftu këta me bën hajna, mu bën hajna, bre. Jo, ja, ma shumë ka tjerë, nga pjesë të zirë, bre, Zulfi. O, Luar, dhe, ta shiko, bre. Na, i dhënimin e kemi të këta, bre. Ju kemi besu pa fundësish, bre. Letër e bardhe kanë pasën nga popull. Respektin matë matë për vlerën, lirijën. Ta komentojmë deklaratën e Lumir e Lutfi Azirit në raport me ato që i këndër bërgjigjët Glauk Konjufësës. Glauk Konjufësës ta, pa, me kanë brekta, do të shkojnë, shfar rrugë tre brekta. Pa, është gjithja duhur në vizja me dëndohë se tare tu të në kushtet shtrojt pyta. Me Agim Veliuna, me atë hajdu kënë një këmete Bajramina, me në snajperistina, për këta nuk kanë bërë asë një reformë bre. Po kjo Lumiri Pinjolli i sa Mustafës, bre. Prej që të bërte një investër. Shumë karanci. Shumë karanci. Shumë karanci që kjo. Shumë karanci se edhe gjdo kush e ka një histori dhe një prapavit vetën politike. Të të dhe në poble e din. Karanci edhe shumë të modhe luar. Shumë modhe karanci. Sukur ata polit që i veshëm atje. Që u integru veriju, apo? Edhe shën ujkun me likur të qenqin. Shabjen, kur ta veshë atë qenqin me likur të ujkut, dhe e bjen kope, dijet se shkëndodh. Ti han delet krejt bre. Ta shas kanë mëruen, kanë shku që ta shatje në për hotele, janë thuk ta me zhvatën. Unë eftoj prokurorin 30 milioshin të hetoje këtë farajduti edhe për për tratita që i ka bërë. Konsiderojnë bilet qeverisë nga Isa Mustafa si ndër qeverisët më të mira se ka ndodhur në Kosovë. Po po, shumë qeverisët mira i të shkuat që të bëhen marrëveshje lidhje pa lidhje. Të falen ta çakorrat, u grumbulluan atje grumbulli hajdutëve. Qeverisën e kanë pasknuar krejt. E më mos tani jepshmi, si thonë, hallsun jepshmi të mira me Isa Mustafës. Po këshyre me shka do me thonën qeverisje me durë patra, bre. Për dy vite e ka këthy Kosovën morë, bre. E ka këthy njeri me përmori Kosovën, dialogun,
shtesat, dalja referendume, mos ti numrojmë se po bëmi bajat, Luar. Edhe monotoni po krijon edhe te dëgjuesit. Faleminderit shumë Zotëri për telefonatën. Këto janë tema që na interesojnë dhe na preokupojnë tani e tutje çdo herë si Kosovë. Dhe këto është zhvillime ne kemi bosh për me i diskutu. Shum. E ku i pëlqejnë në rregull, ku i si pëlqejnë, s'kem çam ju bë. Po kjo është zhvillim. Okej, okay, ato. Çështje është mendimi i qytetarëve, Luar, ne kemi opinionet tona dhe kjo është ajo që mund të them. Po, edhe për deri sa flet 4-5 minuta e din se ka nevojë për të folur për atë. Faleminderit Luar për aftësinë. Tema po. E pa interesueshme për njerëzit. Okej, okay. Faleminderit Luar për aftësinë, ju përshëndes dhe opinionin. Mbarvojtje të mirë programit me dëgjuesve dhe telefonuesve rrok. Shumë faleminderit. Ishim me Zulfi Ademin nga Zvicra, një kontributdhënës i luftës edhe i paqes, por që ne do shkojmë më njëherë edhe te linja tjera telefonike, por fillimisht o shqiptar të dashtun e ju patriota të Facebookut që jemi të gjithë përduaj se patriotat e ti. Ja nisni me pëlqimin me like video në programin të Facebook se kejt jam dikëshyrë kush o të bojë kush të bojë pëlqimin me like. Jëmë bojë lune indishëm, për dhe i sa unë ju respektoj, dhe une jam gjdo dit në dinamikën më të madhe për të ju përkushtuar të gjithë shqiptarëve ku do që janë, une kërkesin më të vogël që të mone kam të kju. Ta pëlqeni me like video në programin të Facebook, mirë me njësës nga istoku që po shkët drejt për drejt, dhe ta shpërndani sa me shumë në Facebook programin e mëngjesit. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Alo, përshëndetje, mirë se gjenj, Luar Nëmeti. Mirë se erdhe, Malis, si e sot? Mirë, mirë. Malis, cili është egzaltimi juaj dhe i njërësve që dojnë LDK-n me deklaratën e Lutfi Hazirit? LDK ka rikuperuar gabimet e saj. Me zgjedhjet lokale kemi parë që jemi partia që jemi duke bërë ndryshime të mëdha në raport me kërkesën për fitore në zgjedhjet nacionale, ku ata thonë që do të jemi partia parë fituese. Bën një fjali para se me hitë kjo. Hajde. Unë vetëm një fjali e kam cila parti politike i dha Kosovës ma shumë se sa në dëkyja. Unë mendoj asë një nuk i ka dha ma shumë Kosovës se shka i ka dha në dëkyja. E dyta, në qofë se një njeri që e qunë zotri Kurtin, kryministrin, Kurtovic, është serb, ose rajti ka serb, e aj që e qunë Ljubomirin, Ljubomir, shka koka? E tash dalë të përgjigja jote, për pytja jote që e ki për audiencën. Pa. LDK-ja e dim tanë shumë mirë ka bisedu me gjitha shoqërit e këti shteti, shoqërit civile, akademike, tregtare, biznesore, kre, derin qitë ko. Edhe ka arrit me elaboru një plan. Jam shumë i bindun që s'hala se ka qitë, por jam shumë i bindun shumë mirë të elaborun, si politikisht, si ekonomikisht. Për arsye se i ka bisedu gjitha problemet edhe i ka fut në atë program për një zhvillim të shtetit Kosovës. Jam shumë i bindun, se nuk ka dalë që dy vite po bëhen, e ma shumë tri gati, Ljubomiri që është kryetar. Edhe fort mirë e ka punu këta që 3 vite është ju punu në qatë drejtim për një plan program politiko-ekonomik. Edhe besoj që ka me pas sukses. Vete me kisha një lutje për ta, në qofë se në kush prej ty në ndëgjën, ose jafër që mund mja la, le ta merë që të plan program politiko-ekonomik, ta shpërndajnë popullë, që popli të ledzoj shka kanë ta. Atëherë, kish me ka edhe maj madhë një bumerang. Për mirë, bumerang për mirë. Për arsy se është thelsisht i aleburung. Sa i përket përgjigjes, Lutfi Hazirit, që ja ka tha, që ja nuk është një përgjigje e keqe, që ne luftojmë për vend të parë, nuk luftojmë për vend dytë. Kunder përgjigje
Glaukut. Kur jo luftojnë, po ne do t'jemi partia e parë, jo luftojnë, po ne do t'jemi partia e parë. Po, shiqo, në politikë, thuhet gjithmonë, unë do t'jemi pari. Por, unë e pe thamë këta që do të përluftojnë. Unë pe thamë temën këta, pe tjeshtëj, se nuk është e sigurët kush do t'jetë i pari. Albini, a Lumiri, apo Krasniqi. Nuk është e sigurët. Ato vota mirë për çdo kryetar, çdo nën kryetar, thotë unë kam e dal i pari. Për sa i përket, për gjykimet që po ja bojnë Lutfi Haziri, edhe këtu e kam përgjigje. Qysh në moshën 29 vjeçare, i ndjeri, i madhi, i paharrueshmi, Ibrahim Rugova e ka kandidu në Gjilan për kryetar komune. Se e ka ditë kontributin e ti, edhe intelektin e ti, se sa mund me dha dhe sa është. Kurse ne i denegrojmë njerëzit. E treta, kush do me marrujt territorin e Kosovës? Kush? Na iku, shkoj me linjën tjetër, rezia, as kemi rjet? Jo, kemi rjet, po... A nuk ka rjet taj, Malishi. Shkoj me telefonatën e radhës në këto momente. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Asimi për Olande. Hajde, Asim, si e sot? Jo, përshëndetje dhe mirë. Asim, si është mendimi juaj për pyetjen? Para se të ishte pyetja, do është të thëma të folqit para muaj, si tha, LDK-ja ka dhonë më shumë të se qërët parti. Fakt, ka dhonë kur ka qenë Ibrahim Rugova, po sirë të qindjeri, ka shkuvesht të poshtë. A që i përket ryqë, se që ka tha Lutfi Haziri, se Lutfi Haziri në njërë personalisht, du më thonë që kam rritë me ta, ku shka mujtë taj me bo, që farë plana e mujtët me bo, ku sotë, duhet me adhon një 17 fshat në Serbijës. Duhet me adhon një shka Serbijës. Qa pritit për atë një jenë? Dhe me të gjiki është i ri. Se së përdu me asha, së përdu me kesh. Aji s'ka lidhe në këtu, nuk e di pëse unë gatruaj njeri në profesion të bu. Edhe kështu që për momentin mendimi im është kështu. Edhe i të shokve që përshë e kom hafër. Për momentin s'kemi një njëri që mund me ullheqë. E me bo një farë kryetari tjetër, apo kryeministri tjetër ato në Kosovë. Unë e kisha që kaqë, ju përshëndes gjithve, isha dhe i një gjithë këtë mirë rahatë. Fandej shumë, mirë ta kofshim dhe mirë u dhe gjofshim në linja tjera. Asimin nga Holanda, për të kaluar në erë të një linje tjetër. Alo, përshëndetje, mirë se erë dhe kujti themi. Përshëndetje. Kush paraqitet? Rifat Elezaj. O, Rifat, si e? Valoj mirë, qëka i ke punë për vërë? Unë e shumë mirë, cilë është mendimi juaj për pyetjen? Një kam, unë se të jetin që i kom bërë dhe vjetë të sajve që dhe qëka të më thonë ti, jeni njëri familjës patriotë, patriotje, se të një mirë. Edhe për vjen keq, shumë për një janë të kunaj kluvë që e kanë, kunaj qërimtare më folë gjithë shka që vallohi për mu fjalla, ajo është anti-shqiptar. A dalim të pyetja i fatë sepse për komentime nuk kanë fortë fuqia, përden? Dalim të pyetja cili është mendimi juaj, sa ju mendoni që LDK-ja do tjetë partia fituse si pas Lutfi Haziri dhe kundër përgjigjen dhe kundër reagimin ndaj kryetarit të kuvendit të Kosovës Glauk Konjufca që është pothuajse në karigën e kryetarit, por që vjen nga lëvizja vetëvendosje, ku ai thotë se partitë tjera në Kosovë vetëm dhe të mendojnë për vendin e dytë, se për të parit dihet kush është. Për të parin, gjdo parti që e kanë shliu Kosovën, ata e mëritojnë. Që e kanë shliu shlimtarët që janë në Hagë, që ata e mëritojnë. Me gjithë
edhe Brahim Koha ka qenë shumë, shumë, shumë atëtar, nëjse Brahimi, Hashimi, Ramushi, që ta na kanë shëriru Kosovën, këta tjerë që po flasin ku në Hashimit, aj, se Hashimi na kanë shëriru në bëje edhe rogë ati ka rritë, gjithmonë, është turp, qështë se njën vetën gjak shqiptarë që jenë ku në shlimtare. Venë mu që këta tjashtit protesta për mi këthy këtës e këta përmënohen me lonë në hakë këj shlimtarë. Si të mos Ramushin, Hashimin. Ramushin për shtime, vla? Jep, në regullë, që Ramushin duhet me përkase të epqen. Ushtrin, Ramushi ka kryu, Brahimi ashtu ka qenë, e Hashimi shumë, shumë keqë. Vëqe një fjallë ma fojtë, se e një fjallë ma fojtë. Për shemën, sërpë, si ka gjitha, si ata këtë Jugoslavinë e kanë kalë, që shëmbrojnë njoni qëtën, na qëllim të atë pëmëllohë me shtire, përkësojnë të shirën sërbisë. Se po e në t'i gjoha dhe sfje për jena, mund këshar tërp, a kanë print, a kanë, kush të ka shriu Kosovën, kush më loj jem, a jeni, a jeni me këtë jem. Fande shumë për telefonat dhe mendimin tuaj, një ditë e mbarë, dim kush të ka shriu Kosovën, krejtë e dim kush krejtë që ka ka bo në Kosovë, fande shumë i fanë, pundum. Falimet, na fojnë. Mirë të akofshim, jo, a vetë më së më deli pëj teme, kur e vendosë një teme, më së më deli më në tema tjera më deviju, apo u pëtan, edhe më abetën për cilin e në njëmë përkushtu për me diskutu me ju. Ado, përshëndetje, mirë se erdhe. Hello, përshëndetje i ndëruar, vla që ka imi doshtu në Basiluar Buri, ju përshëndes për zemërsesht ju, gjithë stafin, familje dhe gjithë dëgjusit të mërkullushëm, ku do, ka do që e në zotë i rruqë. Mirë se erdhe, Wilson, si e sot? Gjallë për i zoti, mija jemi, falimderes, po ju si jeni vetë familjerë. Se një është komendi uaj për këtë që e kemi vendosi pyte për diskutim. Lutfi Aziri, këndër bërgjishet nga unë konjufësës, letë ke për i këthejet në zirë dhe garojnë për vetëm për vendin e parë. Shikovë, lojdo, është në indegjova pak gjallë që ka falen, është e drejt demokratike, kur djenë reni me hinë zjedhje, me pretenduat e që ka mëndon ti, por që ka fletë, që ka mëndon aje është tjetër sen, që ka fletë atë tjetër sen, që ka veprot, edhe si delë rezultati, është kaj tjetër më varë të këvëtuësit, se ti thu fiton Bayern, unë thëmë Real Madridi, e vërtjeta që ndërën stadion, apo këpëton, dhe më thonë rezultatën e e populli. Mirë po, lënë pytja, nëse ne pysim se kush ishte në pushtet, sta ku veqëvërisën ata zotnit, edhe ti marim, ti mledhim të mirë dhe të këshia, ti nëjmë kanuar, ti mosim, mos mëndoj që populli ka haruar, se populli e ka pos një dorim shumë të malë, shumë të fort, ishim në shkatërim me si për pas të ufte ja u dhamë besimin me qeverisë, hajde, në është ta 4 vitet e para, dirë sa u mësun pak e ishte vështirësi, por mashtru në dhe në dytën, edhe në tretën, edhe nuk i leshin më shku qeveri, dirë në fund, me i herës, dje dhe të reja, e damton në bugjetin e shtetit. Mirë po tash se cilin, po e morëm si shembul, Isa Mustafën, mi e studiu të kalumë, në gjerë në fund, sukseset e ti nuk janë kontë të dëbishme për shtetin, por shumë të damshme. E morëm si shembul, u dhecin e PDK-s. Në janë kanor ato që ka ka vepru për Kosovën dhe shqyqon e periudën kore, prej kur ka qeveris, dherë me tani, analizoni, atër ju mund të jep një mendim kush mendon me dorë në zamër, pa interesa personale, vetëm për të mirë në përgjithshme të kombit, nuk janë të knaqshme, por janë edhe damshme. Bje që s'kanë mujtë me bo mirë, njëre e ben atë që ka mundë e që ka dinë, por ju të damtosh interesin e poplët dhe bazamentin në shtetit tuajt, kjo shtetë të ri në shtetë tonë në brenda, dhe më thonë nga kemi pos luft ma të shtetë, e jemi nga kryu kushtet për të ndërtu shtetin brenda shtetit, se asociacionën me drejta ekzekutive, gjësis për shtetë ekzekutive në nënkupton një farforme indirekt në datimin në shtetit brenda një shtetit. E na, si kur mështë i kishtë ndodhur, për shumë lë rasit që ndodhin Bosnje, kishtë me thonë, hade se ditë, me gjëse e din, e tash, a pak në zorë mësim se si vendos punën atje në Bosnjë, në më thonë, në duhet morëm të faktën pak mësim. Tash, ne e venerub se si kanë pënua këta, dhe populli poti dorim me imbojt në pushtet, jetë në një shonësën edhe pak bukur, nuk dhanë kur gjo, edhe finolja doli shumë tragike për ne, me gjitha me janisë prej Fuzdotës, me Qakorë, me Zajednicë,
dhe më thonë parë dhe gjedve, ishte arsimtoj që në shkollë me dëqicin, me atë problem jemi të umor halo, që kur të mësë kështë ndodha i rast, na kemi pas me bo në hapa ma progresiv, dhe nuk do të ishte përbalur me këto probleme, është për shumë që vritë më vonëshme. Dhe më thonë, unë mendoj që populli po që se vendosë me dorën zemër, pa interesa personale, pa ngjyrë politike dhe përkatësie partijake, vetëm për të mirën e përgjithshme të Kosovës, për një drejtësi, barazi dhe njëjtësi për të gjithë dhe për të mirën e vendit, nuk e besoj që kishte me votu kush qeveritë e kaluara, sepse kanë dhënë prodhimin para popullit, kanë dështuar në gjitha aspektet, saqë nuk janë të pasur as vetë, as nuk janë lë para gjyqit, sepse akon një gjykatë që i ka mbrojt ata dhe janë edhe vetë për të dalur para gjyqit. Besoj tash, besimi gjithëmbashëm popullor është më i madh se çdo dyshim i disa njerëzve që dyshojnë akoma me Albinin. Albini e ka bërë atë që kanë shkonë mundun, gabimin është ta ka pas për para, ka dhe tash, por populli ju nuk i ka gjykua shumë ata pëse s'kan ditur, por i ka ndeshkua pëse kanë vepruar me vedijet plot në kundërshtim me interesat e poplit dhe vetë ligjit e kushtetutës cilën vetë ata ka të gjedhur, dhe më thonë e kanë shkel njërë drastike. Edhe është vërtetua e pun, e tash Albini s'po bënë me zjo tjetër vetëm për luftën që t'i harmonizoj ato probleme që ka si kanë qenë harmoni me kushtetutën e Kosovës. E për t'arzu Albinin, duhet ato parti mori ku përru, duhet me mledh grupe të rinjës që janë të shkulluar, që kanë program pozitiv për zhvillimin dhe progresin e vendit, edhe me kryu pak përvoja t'i me bindë poblin me rrugën e tyre, por prapë se prapë edhe në këtë rrugë që janë akoma nuk e kanë besimin e popullit, se qëllimi i tyre është për ta marrë pushtetin. Albini po sa ka marrë pushtetin në 3 muajt e parë dhe vitin e parë, ta me herë kanë kritikuar Jalipshin pjatë njëllësiel gjitha, edhe qëllimi i tyre ishte me këmbullje dëmbas për ta marrë pushtetin. Atër shtrohet pyetja, a vetëm ju dini të udhëheqni? A vetëm ju duhet të qëndroni në pushtet? E pse nuk dëgjohet zëri i popullit? Ju po thoni sistemi demokratik është demokraci. A nuk ka zgjedhje demokratike kjo që e bën i populli për t'ia dhënë Albinit? E tash, si nuk po don me durum me udhëheq, me shfaqje detë të tjera progresive. Nuk po doni me lënë me quas deri në fund. Ja ka dhënë populli për 4 vjet. Nëse ju dëshironi, dini zgjedhje, krijoni kushtet. Albini e po sigurt, si nuk do në zgjedhje, si do në zgjedhje. Me pas interesa e kishte me bon. Nëse dojnë ta, dhe t'i plëtsojnë kushtet, shkojnë zgjedhje. Albini e din që i ka të fituar ato zgjedhje. Sepse popullë e ashtë akoma në unë në Albinit. Dhe me thonë, halos që ka shfaq ato që ka adosh për këta. Mirë për të pak të 70% ka qenë shumë më i mirë se sa ata. Sa i përket dëmtimit të komit, dëmtimit të shtetit të Kosovës, sepse ka ngullë kemë, edhe kjo po ka presion Albinin nga Evropa, por nuk pëlshën te, nuk për e ben atë që për e dëshiron Serbien dëm dhe kurisë të poblë shqiptarë, kurse ata kanë bënë ato, edhe thoni nga kanë bënë presion të huajt, tuk jo vlenë fojtë, ata thani nuk jo, kemi bënë e, po kene në shkrua vetë, të shqellimin e din ata, ma mirë po dhe poblë e vredi, edhe kërkush nuk gjikon ma mirë se shumica e poblët. Dhe më thonë, dyshimi i disa njerëzët cilë të kritikojnë kurtin me hamendje, me dyshime, nuk jenë fakt që fjallë dhe vepra dyshmi. Dhe më thonë, nëse kini dyshka fakt dhe argument, ata këshin me shofin prokurin, sa ata ka nonën e vetë prokurin. Dhe tja argumentojnë, në qovë se ka fakt dhe argumente që Albini ka shkel kushtetutën dhe i ka tratu intereset e poplit, le ta gjukojnë, edhe poplit kështë me ndëshku ata. Por le në ta ndëshkoj popli Albini në votet të arshme që do dalim pas mbarim ti mandati 4 vjeqar. Por këta nuk deshte në vitin e parë belon. Edhe vlajdoshtë nuk ashtë arqyshme kur popli Kosovës dhe Kosova ishte në një gjenje katastrofale me pandemin, në atë moment e gjetën momentin për tja rëzumë një amorë qeverin. Kur që tash, prapë se prapë, jem në një situatë shumë të rëndësishme, që ashtë tri herë marë rëndësishme se sa zjedit për mu bashku duhet këta për momentin, se mbi qita pëthojmë që Kosova është e jura, atër këta adosh mu bashku me kom gullje, me luftu kundrej betejës, me fitu kundrej vëqishin, se mbi gjitha duhet të themi, na kemi kundërthanje nështa për zhvillimin e vendit, por jo kur vjen pyetja Kosova, jo bu kop ta më shumë merzu qeverin, edhe po përputhën të interesat të tyre me ato të Serbisë. Ata po dojnë merzu Albinin, ta Albinin. Njëherë Albini i kesh, tani kritikun Ljosa, tani kritikun Donikën, e kritikun tjetërin, do më thonë, ta po dojnë me dombas, e vjen pyetja pse me dombas, qka boni kjo ma keshë ju, dhe qka boni ju ma mirë se sa këta. Dhe më thonë, se që ka ndodhë të ashatutje, do të ashofim, ne do të venerojmë dhe ne do të ndëshkojmë Albinin. Si ku që e kemi prunë për shtetë, ashtu e mund të arzojmë. Por Albinin si ka bon ato që e kemi benër ju. Edhe ju, le që i bon të në ato zeza,
po mbetet në pushtet edhe 70 vjet masonena që i bën aferë dhe skandale më katastrofale që sa do të ndodhet që ka qenë shumë turp për të ndodhur. Atë lëndytje me çfarë teori mund ta arzosh ti? Me çata persona që kanë qenë mosh e atyre zotrive që kanë humbur pushtetin. Kush është për shembull Memli? Memli ishte një figurë që domethënë vetë që ka marrë frymë aty. Edhe ka qenë veç me moj pushtetin derisa të thënë zotrit, nëse kthehen. Por edhe Lumiri, që kur ta kishte ngrit zonin punaj, aty në punë që i ka bon, për shembull, Isa, edhe të kishte distancuar, dhe ta kishin përjashtuar atë, dhe disa tjerë, po dhe kishte mu këndirë, me thonë, kjo ka vizion të mirë, dhe ashtë për zhvillimin e vendit, dhe ashtë të e mojë frimin në Rogovione. Por Heshti, nuk foli kur, dhe ishte pionier dhe si në kërën e tina, ta shëbori për shtetin, kush i beson, kur ishte fjala me fol, nuk fol të kune e Isës, nuk fol të kure bëjnë koalicionin me të gjithë për të arzuar që partinë më të votuar poplët, sa që bashkëpunuan edhe me listën sërbska për të deklasuar poplën dhe shtetin tonë, kurse Albini e vendosin në qeveri me vendimin e poplët, pa listën sërbska, dhe më thonë, u deklasua partia e listën sërbska. Atërin vëtja, është dëshia e eshme për pushtet, që pëtesht kanë thonë dhe filozof. Politika është një droge embel, të bënd të mvarë, ta zotrit janë bënd të mvarë në të nejnë pushtet, ka kujtu se e ka në prodë të tyre private e Kosovën, me vendosë ashtu si të dojnë, por e ko fundit gjithë gjënë, edhe popullet pati durimin e hekurt, sa që kush si kish duru, sa i ka duru, ju ka dhonë kuat të mjaftushme, por rezultati i ty në ishte mjerisht katastrofal, dhe që s'mojtë me bo mirë, po pse kesh, pse tratin me bo, une nuk e kuptoj, nërishë për post tratit këmëtare, dhe të ratit interesa të tonë për që se e venerojnë dhe analizojnë të kalumën dhe me tani, që në një proceset se qka është të nëshku në që ose është në përputhi me kushtetutën, ligjën dhe të mirë në Kosovës, atër le të më thojnë mund që unë kuptoj në qmendur, por unë nuk kuptoj në ryshe, le ta justifikojnë kush si të doj, të munduhet të argumentoj dhe ta mbroj, a i ka më dolë edhe a i nonën e tyre të gaburve. Albinin për me rëzu, grupet afta, gjenerata treja, shkolluar, të edukuar, edhe me nabin popullin, me shpallos programe, edhe me bin popullin, tu e kom një Albin me thonë Albin, shtu e ki mirë, shtu e ki keq, do të verifikojnë, por ju për shdo zhjone pas ka keq Albini, ju për shdo zhjone pas e me ta mirë, se Albini ka kritiku, po ka kritiku me shumë fakte, që ka ndodhë në datë kohë punë të PDK-s që janë kanë pushtet, ka ndodhë dhe grupë për Albini që kanë bëta më strata, por është një fakt i pëmëhushëm, që ka ndodhë shumë gjone që sa dosh në ndodhë që a kënë katastrofale dhe turpë, që e kanë diskreditu vetëm dhe kompromitu para poplët dhe botës. Ndaj Albinit, po që si a dzënë që të fakte, që shkrumë asociacion me drejta ekzekutive, që e shkrumë drevin për tratin e poplë për tja vjetë teritorin kombit, që kur qakorin, atërën lirisht mundit e ngritin në i kundra Albin, edhe ne do të ngritin me ta, edhe poplët do ndeshton edhe para kohë. Por ju me kështu fraza, filozofie, fjallë, thata, dhe po shifët qarë që popële e ka vrejt që ju po dënë me ngullën ta merë i pushtetin dhe t'i mbulonin gjurën të juja dhe t'i ekti përgjësive që kini mi morë herë të avonë. Andaj, nuk mundi t'a bini popële vetë me fjallë, por be vepra, unës kam him në partinë e divizës për vendosit që është kura formu dhe e metani. Pse? Se jem gupë me rrëna përmtime fjallë e fraza tata të liderve. Edhe pasi e mori Albini, halos kam him partijë tina. Pse? Se tjetër fletë politikonit, tjetër nëndon, tjetër në pranë. E të dëkeja e ka... Falendej shumë, Anderson Kolla, se ka njësë dhe telefoni me dalë për i për i kontrolën. Falendej shumë për parasitit. Një përshëndes dhe lojdoshtën për zemërsisht. Zotë i rujt ty e gjithë familin e gjithë dëgjusit ku do ka janë. Ader Nofsh, falendej shumë ishi me Wilson Kolla i ne vazhdojmë tutje me linjën e radhës telefonike. Lutfi Aziri, i kundër përgjigjet Lau Konjufë që se ledhe këra, por i këtheje dhe zje dhe garojmë vetëm për vendin e parë. Kretë kjo deklarat e Lutfi Azirit rjedhë nga një përgjigje e Lau Konjufë që parti tjera në Kosovë të gjithë nga garojmë për vendin e dytë e për vendin e parë, askusht nuk mund të marrë nga vetëvendosje. Po, a është Lutfi Aziri ajtë që mund të bëjnë ndryshimin e malë? Ta rikuperoj LDK-n e Luminat Dizikut, trasimi i logos rruga re, sloganit të ri të LDK-s, a mund të jetë një pikthese në favorin e lidhjes demokratike të Kosovës, partisë reformuese, shtetë dërtuese dhe partisë që nuk ka shtetë si pas oponentve në lidhjen demokratike të Kosovës pa LDK. A është LDK-n e gjendje? Ta
ta rivalizoj dhe ta mund Albin Kurtin e vetëvendosjes. Alo, përshëndetje. Alo, mirëdita, ju përshëndes, jam Ahmetin nga Ferizoj. Hajde, Ahmet, si e? Përbis, na nuk e dim shka me fuel ma mirë për ty, ti e ke kalzu, po ka tregojnë edhe gjithë në dëgjust. Nuk kom shka me shtu mas këti snajperi si kjo i tha gjitha, po unë e besoj që do të me kritiku Glauko Njumsen, se e kanë ngrit pak këtë farë të ashtu quajtën në lutë dë kë, unë besoj që ajo kom me bogor me fatë me limen që atët nashta e kallën, nashta se kallën atë progun. Amo, i kam veç dy fjohon për lutën, sikur që e tha ai dëgjusi para prak, luta dhëtë me dhëmë përgjësi për fabrikën e duhonit, sa ai nuk e ka posë dvejten. Unë jam nip i gilonit. Qka kërëm si që e nip i gilonit dhe ti du të më morë me pasunin e lutë fjazirit, apo? Jo, jo e... Dhe e mësë bajkohet, dalim të përgjësja për pytën që keni. Jo e nuk okumë pasurin e lutë fjazirit, pa lutë fjazirit e ka tjetërsu. Lutfi Aziri ka qenë i pasur për se u bi lisi dhe me dhonë këtë vend. Tash. Po, akon shumë i posën, akon edhe është një djollë një punëtori Gjermanë, si që kini edhe ju. Mirë, po prindi uaj është shumë i ndershëm, në është api ndëgjën dëgjusit. Unë nuk e një prindi tonë, po mjaftën mi ndëgjus shka flosin për familjen tonë e për prindin tonë. Për prindin e Lutfi Azirit nuk mujnë me full qashtu. Si për familje... Nuk e një mirë, se një të vojtë për prind se cili ka prind dhe mirë. Dalim të pytja, a mund të sfidoj levizjen vetëvendosje Lutfi Aziri në me dikën e rrugës e? Ju në nuk besoj as owner. As owner. Sa ushtria e sërbe a mundet më këthuj në Kosovë, qatë Lutfi Aziri mundet më këthuj edhe njëherë. Më kjo së mundet me ndohet as owner, rej. Kurse si, nuk e rrugë kur farë... As burdushi mi aqit në i farfolli... Fandej shumë për telefonatën, një ditë të marë, tullë dumë. Ju përshëndes. Miru të kofshim, shkojmë të telefonatë e radhës, regjia është në pjesën më të mirë të asaj që ne t'i pranojmë linjat. Me ishte doashën, hajde t'ju shë me ata gishtat e zamrës, t'u e pëlqy me like video në programit e Facebook. Kërkes shumë e vogët për rëndësishme, për ecën e me t'u tjeshme të... zbarkimit të shumë miqve tuaj në Facebook. Kur do që ju e pëlqeni me like videon e programit në Facebook, aja ju dalë miqve tuaj në Facebook-un e tyre. Andaj, sa më shumë ta pëlqeni me like videon e programit mirë me në qësë gajstogu në Facebook që përshko drejt për drejt. Hajtë të shojmë sa për e mërni seriosisht. Po ju e mërni, sepse jeni serios, kërë shikus të televizionit i Stogu Channel. Alo, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve, zëtë Luart, ju përshëndetje, Hyzer nga fushës joa. Hajde, Hyzer, po si e më Hyzer? Mi e fajmë deret, më ka mungu që një 2 dhe 3 i Stogu Channel, po të ndëgju ko paskohë. Jam ka në rrimë në Albinia, po? Jo, jo, isha të punu, isha në zonë, se për rrimë se kepë, se kom batarin me vetë, më në martje tjenë. Pa telefonit, a sve batarin e kivlo? Po telefonit e kom onë e se loj kumulatorit që ka papurësit për Amerike, unë e kom akumulatorin të me mushi, 4-5 e mushi telefon me tonë, se kom problemin me rritë. E, mërë, bas, kusho, Hyzeri. Hyzer, cili është mendimi juaj? A ju egzaltoj reagimi i Lutfi Azirit, njeri ju të dytë në lidhën demokratike në mësonës, ku e këtët dhe i kundër përgjishët nga Ukonjusës, djaloshit nga vetëvendosit që u heshë me kuvendin e Republikës e Mësonës, kur nga Ukonjusës sa në një studio të njëzirë, dhe që të gjitha partit politike dhe Kosovë mund t'i bëjnë logarit për vendin e dytë, sepse të pajnë baba vetëvendosje. Qërë zëtë Luard, unë e kom dëgju pak atë intervjës. Po t'i kur ka qëmë baba o lidhja demokratike dhe Kosovës? Qërë na, thoi me... Besare, hëshim thashi me pëdëgën. Po, i gjithë dëmon, gjithë mon këtë bësja ka dhonë kërkuna. Këtu e gjenerota në rohen. Mirë, thatë jo, LDK-ja, vitet 90-ta, ishte krej Kosova LDK-ja. Po në vitin 2001, kërë në mojë zgjellet, unë e vetë që ka mu e di, televizion i Austriak, që i apë të vërteta, ORF Nishi ka onë, 74% i ka fitua LDK-ja. Por LDK-ja është një që ka do për shtetin me gjitha partitë zinë ordë. Aja ka desh me formu shtetin
me boshtetin që e kemë bo me luft e me gjak e me njës. UQK, dhe ma në UQK-ja u bashku edhe me UQK-n, kur është në pyjtje Kosova. Edhe ka njoftë Kosovën, edhe ka shpallë pavarësinë e Kosovës, arhitekti që u konë i madhe Ibrahim Rugova, ndërsa sot, ja dhamë vetë vendusis. Okej, e fitua 51% ja pafshori, vazhdo punën. Kjo me atë 51% që kanë gjetë, u metë vetëm në vepë, nuk u metë në vepër, po vetëm në letër. Kosova nuk përshkon për para, sankcionet kanë fillu më në vendusë. Na nuk jemi taf, nuk jemi zëtë që jeshtë një rëpë sjetë, nuk jemi në Izrael. Me thonë, unë e bëjtë që ka të që duku finja me qesë ushtëri, qesë policin. Se nuk i asë armatim të asë për policë, asë për ushtarë. Letë e marim pak vetën me të mirë, e mështë e këshyrim vetën pasyrim, e dhonë vetët fuqit që na jemi i këto. Se na jemi dëmëhon, jemi dëmëhon, protektoratin tërkomtar ka kaluë. Po, loj, e kemi një pjesë asë së tëjë. Natën e kemë këto. E kemi shemëllë u leksin. Pak një tek të u leksin, peshe, me kom policia jonë, që jemi natë pavarëm, nuk ishë pas nevoj u leksin më në jetë rëstu neve luftarë të më në jetë rëstu. Se mi konë shtetë sovrani, këshëm qikua këtu, këshëm rëstu këtu, këshëm botë gjitha. Dhe mund nuk jemi shtetë i formu. Na duhet me përfundua shtetin. Na peshëm, dërsa deklarata e Lutfi Azirit është me venë. Pse është me venë? Se peshëm, punët nuk pëjesin për para. Me që kemi pas, aleat për në largohen. Ta shneve në kanë gjithë faj, që jemi dvetë paftë. Peshini ju ku, ku ka pru Kosovën e ka izolue. Asë ka investime. Asë ka vizita aja shtetëve. Na ditë e natë që ku do të menajtë para dere, që ku lypsar para Amerikës. Kyni ku ku reformojtë qeverinë, kjo e tha unë e s'kam punë, tha me Amerikën, unë me Evropën. Hajde Evropa, trasë Evropë. Lajtë qaku e Boreli. Jo ta shpëna trasojnë edhe këta. Volë, këta nuk me, këta jënë mdoket në nëndër, halo. Që ose dojnë me zhvillu shtetit, dojnë me shku për para. Dojnë me jetë për para. 20 vjetë e pas kanë shkatrua ta, për edhe 2 vjetë jetë e shkatrua ti. Gjo nuk jetë u bo, asë gjo. I këtyra dërru ku i kanë, ato qeverit e majhru ku i kanë lonë që ato jenë metë. Tani po vjenë, jetë ndeshë, jetë humbja, jetë së njerë, jute, tu këta. Tu këta kërë konë lakmitartë për shtetit, s'kanë mujtë me orë 20 vjetë për shtetit, dhe kanë kohë këta për shtetit, së pëdojnë me lëshu këta për shtetit, pëhojnë mire kesh në mire kjeda. Jo mëre, popli për zëtë ditë po vedisuhet. Nuk është e thonë të arme dojnë popli në rrugë me protestuhet. Jënë partit që i kanë antarësi që i kalëzojnë. Kjo që e verinë që ufë se njën vetën e aftë, është që ka popli mas veti, ose le shkanë zgjedhë, ose të bo vetë besimin e qeverisë. Si që më shkanë zgjedhë me bo shmenzime, që të vëtë besimin qeverisë, parlament, e ki vëtë besimin graj punës. Se ki vëtë besimin shkotë e shmija. Na fjallin e rrasë. Këta fjallë si kur dhe mushe e punës i kërkushi. Rinia, pos me sy, me qysh me dalë. Mjekësia pos, policia, e një polis, një oficir me talqu, një ushtarak ty, një me gradë e kapetën e majorë sa e një humbje madhe, që ato nuk pëmullër si më rena ditës me aftësue. Dhe lushtari fysikës ka shërbyë 13-15 dhe me lëshu policinë. Vje policia asisoj, mi e ku. More na nuk kemi, nuk kemi të jatit vlete njeriut. Kje qeveri, 50 tëra për një qenë, 50 tëra për një fmi. E ka... Jo, qeveria si apja, qeveria Prishtinës. Po mirë, ashtë Prishtina në Kosovë. Qërë zotë lartë, unë e këtu nuk e di, por shemëllë për ndëgjëj, shtesat 16 vjetë ja u kanal. Unë e më përëndim për të kalëzëj që i ku marë vetë për fmijë. Fmija dektër të sot shkonë në shku dhe në studime në shkuf që shtesat nuk i ndalën. Që të vazhdo shkollimin. E ndërprej shkollimin, punë se vëtë ndërprej shtesat. Këtu për një 16 vjetë, për një mujtë ditë ja ka ndërprej. Edhe që atë, dhe tëra, a miliona që përshkojnë të ndërka, e rrima që përbaguen serveret që përbaguen pjesën verjore, së kurqë. Elektroserverit, elektroserverit. Elektroserverit, së kurqë më ja paguen rrimen. Ato qeverit më herja pasën pagu ka 9 milion, kje për ja paguen 15 e 20. E lezoha të gënë 5 milion kohonë. Po përse ka shumë pare ka bërë kërë në qeveri, po me dhej. Po qërë e zotë të lartë. O, edhe unë e marë rëgjën, mësë me hargju, mësë me blef mive, me hangon, me pi, edhe unë e kam pare. Po qërë e se ju dhohë, e moj familjen, e vesh mbathje, e me gjitha, a i bugjeti është për me hargju, bugjeti nuk është me ruaj.
që duhet me qarkullu porja. Subvencionimi, subvencionimi në energji, subvencionimi në izolim shtëpive, subvencionimi në dritare, subvencionimi në çdo gjë për ata që ka nevoj. Çka i bjen kjo për ty, Hyzer, dhe kush ishte që e bëri këtë në Kosovë për para një gjithë? Unë e thëmë, për shambull konkret, që se e bën subvencionin, edhe dhe një komision. Kjo për shpallë një tender subvencionin, e thë të kanë e fitojnë 5.000 vjetë. Për ti ki pasë se verit e galua, e ki pasë Ministrinë e Bujqësisë, të inkriminume në krimin më të madhë ekonomik. Kanë subvencionuar njerë se nuk kanë pasë kur tokë. Kanë subvencionuar hajdut. Kanë subvencionuar kesh përdërus. Edhe me së cilin komun kemi kësi hajdutve të dyshuar dhe që ndishen e që gjykohen për hajnit që i kanë bo, për mes Ministrisë e Bujqësisë, aty ku dasht, në mënyrë të verifikueshme, të përgrat Bujku, lektori, dhe njerëzit të cilët miren me Bujqësi. Që, a i bin kur dhe që ka thonë vjellën ishë atyne? Po, a i që ka thonë vjellën e atyne, po vjellën e une. Po. Zoti, Zoti Luart, 52 tonë grunë ka hupen, 20.000 litra vaj ka hupen, ka humbi shqeqeri, ka humbi rryma. Me pa hupa të dhe me pa pas gjyshime, sot ish ministrja e arrestume. Dhe ishte vendin ku duhet me lonë logari. Qërë zotë lartë, sot e kanë pushtetin, e kanë të, se këta pothuajnë prokuria gjykata është e kopën, kur i lirën këta, se të jetë pa fajshëm. Qërë se gjykata është e kopën, ka me kom për gjithë, jo vetëm për një pjesë. Këta, shamull kërë e liraj. E dim që kanë funksionu gjykatat në Kosovë. E dim që kanë funksionu përveria në Kosovë. Krejt i dim të Hyzer, mos të rap shpjegime se krejt i dim. Qërë zotë të lartë, dhe na pesho, pe dimit gjitha. Po s'po të thamën e se me morë këta munën me shkop. Në është i këta e bëjdo me mazi sigurat atjërë. Po qërë po pasha besën këto, këto kur thuhet i hojni, ajë nuk pëzgjedh as parti, as nuk pëzgjedh dhe hojni o hajnë, ajë kutin, zdo qeveri kanë vjëllën, zdo qeveri edhe sot po vjëllën, ku po mujnë bëja në gjithë po vjëllës me lonë gjokes. Dhe mund këto vetëm po vuhën publi, si qeverit e mashme, si tashmen. Po hapen vende putësim, po punësime po hapen Kosovë. Punësimet po hapen kur pëtali një ashtetit, se jo në Kosovë. Po shamu fuqia punëtore, unë e marë që dhëtit, fuqi punëtore nuk ka. Se nuk dojnë me punuje. Shamull, rogat e dopta, 25 ere kësh punëtore i thjesht. Ditën, 50 ere ku e ka mjeshtri që dhe. E atërë për shamull, me që ato tona i ka 2-3 fëmijë në shkollë. Qka u bu me porët e arsimit, po libra e fletore. Ka fillu viti shkollore, a janë furnizuat gjithë me libra me fletore, me lopsa, jo. Kjo zëtua, kjo do të kje qeveri e popullet. Kjo nuk ka kone e popullet, po jo e popullet. Se popullet ka mëtua. Na pëdhëm e ka pushtetit, i mirë the. U konë qeveri e lëtë kjoja babe, pëtë kjoja hashime, e ramush, edhe kjoja. Po do të vjerë rota, do të sile, se nuk rrën dhile e ves një venë. Po ec. Edhe këtu. Popullet qofë, se do këtë qeveri që po punë në mirë, le të halonë në mandatin e dytë e tretin e. Na pëdhëm e po rezultate, mo e s'po më interesa ku shëm pushtet. Unë e përduhe me po Kosovën të lëzuhet, të punuhet, të gjallnuhet, e ja të varfnuhet, të lëshu Kosovën. Se një qajtë që del nuk me nuk këthejet letë. Se me dje kofte, përëndim punuhin. Po kur punon e ka rogën, e ka sigurimi shëndesore, pensionale, e ka qëtha. Këtu punon 10 vjetë një firëm, largosh ku që s'kije ndonë. Nesra, ne e kije në pasoj dhe mon, letë do është dikun, asë paguat pushimi me kësura, asë paguat asë gjë, largo për pune. Që ka me thona, në këtë të kanë arrit, kërët e qenin e shtosë me i sigurue, se kemi asë policinë e sigurume, asë kemi ushtrinë, asë kemi asë gjë. Pas që veritë marrë se kanë bo, pas kësë me banë, dryshë, orë dryshimin, dryshë, bënja u sigurimi policisë, bënja ushtrisë, jësë mujnë, atërë për çka jordi, të këkohën për apetit e tua. Se popullit ka onë që na do të punuem. Por qa si lypër për mi gjallë të një vëtë, qka të lypër kërë klishtët kërë moni e votan. Po për e votan në favor të vetin, pja këtë gjukata kushtetuese mrapa. A gjukata kushtetuese ku i rëzëjke presidentin se dije pacullë e kryeministrin hoti e mirë. Ta shë keqe.
Nuk me dim kur është e mirë, kur është e keqe. Na u kanë përzije. Unë vetëm kisha me thonë popullit edhe se... Përdej shumë në njësar për paracitjen dhe për mendimin duaj, një ditë të mbarë. Faleminderit e me ditë mire, miru dhe gjoshëm nesër për Austrije. Hajde miru të takofshim, i shala shkon miru nesër. Shkojmë të telefonat e radhës. Këndo të kemi në këto momente drejt për drejt. Ora shënën 19.47 minuta, data 7 shtator, dita kushtetutës. E në kaqë, ne shkojmë të telefonata dhe mendimi radhës. Telefonata të shumëta, njerës të cilët gjdoher janë me ne, që i falenderojmë, e mos e publikojmë këtë mishtë të ashen, pra sajni në Facebook, pëlqene me like video në programin në Facebook, sepse zbo Adami, në boni njerë neve dhe njerë të tjerëve të cilët ju përhapet programin përmes like-u tuaj në Facebook. Alo, përshëndetje! Përshëndetje! Mirë se herë dhe kush paraqitet? Shaboni për Padojevës. Hajde, Padojevë, si e? Mirë, falemderit, mirë. Cili është mendimi juaj, LDK, tani me është në garë për të dalë e para, si pas Lutfi Hazirit. Po cili është mendimi Shabonit? Po mendimi im është që Glauku e ka thonë në vërtetën, aja nuk i më hëhot. Glauku e në kalumen ka pa thonë, që të kopën të gjitha partit dërë përdore, e përse i nuk mund në e kalojnë votën. Kështu që Leuku ka honë atë të vërtetën e nuk i më hojë. E taj përket, taj rrugës së re. Pa? Rrugë qelë, ka qelë, rrugë të re. Ajo rrugë aportohet në kocka, anë ngurë, anë asfalt. Kështu që mendimi im është LDK-ja do të përshoj, e taj përket do të rehazdirit, luta e ka përgurit në dhejme tash, dhese që më njëmë një kontribut më nëmë se dhejme tash. A i ka bo, ato marveshën jenë atë dhe të ka bo, do të me të pifalit një pjesë e Kosovë e Sërbis, u zdip se me ndën ashtu për me fjetua një rrugë tre, e se fillon që e rrugë e reja, për me i dhonë Sërbis një teritor, e nuk është e reja, për është e e lukët se ka pjesë edhe maherë. Fandej shumë Shaban për telefonatën, një ditë të mbarë, tundum. Ajde mira gjithë, fandej shumë, shkoj me telefonatën e radhës, ora 19.49 minuta, e ne i përshëndesim i shtonë, Isa Shoshi, përshëndetje, përshëndetje Sadri Saliu në Gjermani, Miki Doshtën, përshëndet shumë, përshëndetje për Ritvan Krasnicin, për në gjatë Podrim Qakon, për Ali Gashin, për Sarandën, për Hëna Lumin, Bukurie Vlakishin, që e ka më të mirë në dynja, dhe përshëndetje për Atë Sherifin, e gjithë ju Mikesha e misht të këti televizioni, paruar edhe Gjelane Begën dhe shokun tim, Mustafen, të cilët ishin këtu, dhe i falenderoj për ardhen e tyre në Iston, nga Gjeneva, për të na vizituar e për të na nderuar. Na qëti pamje, sepse kemë kaluar shumë mirë dhe në kanë metë në zamër një familje mërkëllushme. Alo, përshëndetje! Rojtë dë, që ka ndolli? Eu bashkim, bashkim vlasnim ti do të bjallonë e amnisti bashkimit. Që ka kakë, po donë me dhonë përgjizën se ky popull, me i mesim, dy një janë nuk ka si popullion. Ishim bakon të lujtë, menësh na pejmenve shrubë që a këshim bapos. Pejmenqërisë të mëve që a këshim bapos. Alo, përshëndetje. Alo, ndërruar, Lohan Mehmetaj. Mirë se erë dhe baki. O, misi u gjeta juve, stafin dhe të gjithë të lëshikus të emisionit. Baki si esot? Po, i mirë mi me juve gjithmonë. Shqa, të paramendua se... Lutfi Haziri do me sfizduë Albin Kurtin dhe qeverin e tina ose Kuniusën e kanë pak gabim sepse ajo mësu me atat vetit të beseduë dhe të debatu se qysh të janë gjithë mi kleskën Albin Kurtit dhe të mëmri poshtetin dhe të bëmi matë forë se tjertë.
Po, asta një prej partive nuk mund të sfidojnë Albin Kurtin, sepse e ka votu shumica poplit dhe e dojnë. Kote kanë mu mundua se prapë se prapë Albin Kurti gjithmonë ka me ka një pali dhe me votat që i mjaftën për të alhesh pushtetin matutje. Kështu që kam bo ata para 20 vjetë edhe partia e LDK-s. S'kam bo kur gjë. Hyp njoni, vjetë tjetëri, zhdryp tjetëri, hyp tjetëri, vjetë tjetëri, kështu nuk mundet me shku gjithmonë në fjallë të thojnë kumimi ujë. Fandej shumë Baki për opinionin tuaj, fandej shumë për bashkipin, e ditë mbarë. Ishim me Bakin për të galuar tutje edhe të një linje tjetër telefonike. Ju presim gjithar me komentimet e juaja në raport me pyrën që kemi të vendosur sot dhe përvegojmë edhe një vendim Lutfi Aziri i LDK si kundër përgjishët Glauk Konjuf se s'ku i thot që LDK, por i kthej dhe zhje dhe galojmë vetëm për vendin e parë. Pra pasi që Glauk Konjuf sa tha se parti tjera ti bëjnë nga rritë për vendin e dytë, se për të parën është dhe dijet kush është. Alo, mirë se erdhe. Mirë se zjeta. Ku është paraqitet? Zizan telefon, o kushërin. O kushërin, po si e mëj kushërin. Mirë ndirë. Si ma ki shefin, si e sot? Mirë. Ne mirë shumë, qka përta me manja për pytjen për me thonë? Pytje është shumë. E keqa, edhe shumë e gabushme, asë mendimet, mas mendon asë një lidhë demokrati, asë që ato këpati që përgjën përboha që jemi ngopë me të bëllë, 22-3 vjetë ka nëjtë, se nuk e kamena më hinë në Serbi, që është mendon në Kërëziri, krejtë që të komune, që të serbe, që ki ka bo. Krejt që ki ka në shkru që ki ka i ka në shkijet krejt pe Elfi Azirit me tjerët i ka në bojë qëto lidhe demokratike. Edhe asë kur si heq, zbarë mu, ajë mosë dhe nështë ajë më kun, ajë më kun e krejt dhe dyre dhe mirë është. Se se mëjtonë, asë të ku ka me anë nështë mëjtonë. Dhe kështë ka në kasos edhe e ka në e për shka mujtë edhe për shka s'ka bo. Kur parti tjera më sashtë me qëto që jemi, qëjmë dhe ku përshkojmë, punë nuk ka në marë për në cimë s'kasë, he? Në kreto krizë, në tanë unë përshë krizë, nuk ka qëtë kërë një, s'kërë kërë ka dalë një vetë, se që dobi shabë për tërë për lipën për s'përë për në kohë, për në dalë jashtë, po këtë e qëtë ma shumë jashtë, asë i grimë, asë një mendim, matë ma nuk e ka në rogë për ma shumë jashtë, se sa që të. Onë e kompani në qikë që është shkullume, 3.100 për mërë ka rogën, me disë Prishtina, është diçka është ti kontrolloj të shëtuar si për kësta shëtë për shëtë a kështë bani ka në shëtë më kështë përduar të asë më më kështë të ishë du eq shtetë e shtetë më majtë shtetë ligë që ashtu të më kohë që ashtu të më majtë shtetë a e vetë më hajni rana që vijë trati bëllë. Mirë, Kushërin, falenderoj shumë për telefonuar me mendimin tuaj. Shumë falenderoj Kushërin, edhe përshëndes ty, familje, asë si diçka po kështu është. Hajde, falenderoj shumë, hajde se shihem shumë shpejt. Shihem Kushërina jam e mira, miru të akofshim, e të fala zajes mi vend. Ishim me Zizën nga Zvicra në Kosovë, nga Kosova në Zvicër, këto e në relacionet e mërgjimtarve të shumë që jetojnë në Evropë, që gjatë vere edhe kalojnë momentet e mira në Kosovën heroike. A do kalojnë edhe të ndonje linje tjetër telefonike, ku ora shënën edhe një 4 minuta në mesin e ditës e datës 7 shtator 2023, vakti me i mirë që ta shijojmë edhe këtë fillim vjeshte me këto elementet argëtuese të cilat i kemi si turshijat, përgatitjen për stinën e dimrit, asë sa mirë më këta, veç pare më pasë, mi së të dashër këtë bëndë të. Drut, alo mirë se erve. Alo përshëndetje. Po ti
Pa në shiqë janë ditë pesin, se në shiqë janë, asë më bërë nuk janë, mëna janë. Po në pi peska 3 orë ose po bërë nami, 3 orë pas të ndërperje. Alo, përshëndetje, mirë se vërë. Alo, alo, përshëndetje, kërkoj falje për herë dy cilje se më ndërprejti një reklam të quja shtu për televizioni për i Kosovës, të i thirë cilin program për dënë. Që kështë të i thotash nuk di dhe i ku jëmë dëgju, për Lidha Demokratike është ka punën për shtetin. Kjo rruga re ka me qenë me dëvërtet të qka shumë interesante, për unë e pres të shëh. Unë e besoj, për pres të shëh edhe popli që të shëh, për me mujtë me vlerësu qëfar për programi politiko-ekonomik ka bon Lidha Demokratike. E saj për këtë shamjev, letë shajnë, nuk është kur farë problemi aja. Se dihet kush ka dha kontribut, dihet. Se kesh në biset, ashtë nuk dija ju më dëgju. Sku mund me ma në rujt teritorin një njëri që nuk e ka njofë deri kur ka hypë në pushtet Kosovë. As himnin, as flamonin, as kur një sen, as si shtetë se ka njofë. E tash këpë ma mbrojnë, unë jëmë shumë skeptikë. Unë jëmë shumë skeptikë. Edhe për atë arsy, e thamë gjithmonë, ne këna dha besim në hije, si kur se ka dha në LDK-ja. Njerëzve në hije të i besu që këtajnë të mirë, por i dëgjë, ma tipikë në shambële kemë të LDK-ja. Që sa njerëzve kanë djegë LDK-në të i dha kompetencë atë jarë sa këndshme. Edhe këtu poplit duhet të ketë një shembull shumë të mirë. Pse LDK-ja ra, të i dha ven njerëzve që se kanë venin aty. Edhe na mos jemi të i gabu, që pja dhamë këtë ven, ka shtë naltë, zotri kryeminister, për të shofëm, unë jemi bindun që jemi të i gabu, jemi bindun, për të shofëm. Dhe sa ka shumicën, unë jemi pakic edhe respektoj si kryeminister. Por, jem të edhan qeshtjet gabume. Këto e në to... Ashtu në gutë në dhe me këtë... me këtë... në gutje të dëshirës për të fituar? Jo, nuk o të ju gutë, se që 3 vjetë kryesia re e LDK-së edhe kryetari LDK-së, Lumiri, janë të punu në këtë programë. Që 3 vjetë, dhe më thonë këta nuk jenë gutë me qitë prej herë. Ta shtërojt pyqa, a jenë të punu për me zbritë dhe dhe kënë kërë kam prunë dhe e që në dyshimit për kalimin e pragut, apo për mi fitu zjevët? Une me ndaj për mi fitu zjevët. Une me ndaj për mi fitu zjevët. Të skalonë rezultat, skalonë rezultat, manjës. Shqa, vetëm një, na shumë herë kritikojmë opozitën, nuk o të i pa opozitë. Opozita, sidomos e LDK-së, është opozit e kulturume. është opozit që nuk bën dhunë. Si e kulturume? E kulturume se nuk mundohet opozitën me bën me fakte, edhe me edukat, me kundërshtime me fjallë, jo me vepra, jo me shamje të gjujtë. Kjo nuk e bën ato, e opozita kulturume është... Në shasë gjelore e ka godit për dëkën për vraset e pas luftës, e bën opozitën e qetë, e bën ato, në fund e ka rajt elektoratin, e ka trautunë, është ku ka bo koalicion me për dëkën, përshet le dëkën e të folja, po? Ja, janë të folë për le dëkën e sodit. Janë të folë për le dëkën e sodit. Edhe në qëfë se foljumë edhe për atë segment, në qëfë se foljumë edhe për atë segment, më falë vështë një, në qëfë se foljumë edhe për atë segment, kam përgjigje, timën, nuk është e drejt në qëfë se ti e dëmëtën shtetin me majti nati me një parti tjetër, nuk është e drejt, edhe hisë më se desh për hirtë shtetit, duhet me bashkëpunu. Për kanë majtë më edhe për atin të urejt, më edhe t'i këshu njëzit si vrasë. E cili... E ka majtë elektoratin këtë temperament? Jo, zëtë një, nuk e ka majtë elektoratin lëdë këja të i rajnë me gjana... është normalin të politikë, pa rajnë pak nuk shkët. Jo, të rajnë temperament se qyre këta, dhe më dhonë nga kam vëra. Apo u ndërnë, në përfushatë asjëdhore. Po mirë,
Unë po të kuptoj, por po shofa. Kam futur rrejtjen dhe familjarë. Jo, në DK-ja. Dhe në fund e kanë rrejt elektoratin e tyre në DK-ja. Dhe kanë në koalicion pikërisht me ata që i kanë bëdikë. Falvesni, në DK-ja. Kur u rrejtje në elektorat nuk ka bo. Në elektorat, jo, po elektoratin e ka bo pengën dvetën, shkuar të ti, me këto dhe me zihonet e politikën ditore. Vetëm një, Luar Pnalu, kronologikisht, asë një antar i LDK-s nuk është preja shtu, vetëm është vetë largu. Asë një antar ose për simpatizus i LDK-s nuk ka bërë për qamin e popullës. Doni ka gërvallën e ka një këzhagë, marë, për që ka e të folë. O, zëtë një, unë e di që shë ka një këzhagë, për nuk për di një ju. Aja nuk ka ka antare delegatë, në delegacionës, nuk ka ka delegate. Që ka Jusuf Gërvallë se ka vendin të se cila parti politikë të me sëndruatë? O, zëtë një, në qofë se... Se se Jusuf Gërvallë nuk ka një dhe të kësë. Asi për të kështë për të kështë, i qështë e skontarë. Betëm një, ta këmë thonë një shembul, ta këmë thonë një shembul të në vite maherët, që shi kanë dohë, Bob Stem që shi kanë dohë. Ja ka marë krejt të rasadin, për para din vite 80 që shi kanë ashtë të rasadin e specave të patizionavë. Krejt të rasadin, pa i dyja ka marë vetëm që ja kanë birë patrioti. Por, në realitet, ka dal, a ideal nuk ka pas kur për digniteti. A vën kuptan, pëse one jam i një patrioti, one në mujmas me ka his patriot, mujmë me ka dilinëgji. Edhe këto është problemi. Nuk o problemi i kujna është, është problemi kush është. Apo të thëmë në shpesherë, mësja lypë babën. Atërë mështë i lypën për kërkanë. Mos i lypëm për kërkanë. Edhe këto është ai problemi që ne duhet votojmë vlerën aktuale. Tu i mos e harru vlerën ati që ka dhënë për para. Apo thoni djem të rrugovës. Shumë po i mi. S'po themi djem të rrugovës se s'kemi nevojë mi morë për bazë djem të rrugovës, e kanë të mandatin. Në qofse, më falë vishni, në qofse e marrëm dëmi ka gërvallën, e kuj është, atëherë duhet t'i marrëm edhe këta të kujna janë. Djemë të rëgovës të cila parti politike i ka pritë. Ku kanë shku e kanë barë zvendin si jam galonë baba i tyre, si kërë se e baba i dëni ka gërvallës që jam galonë të bivë të dyre. Edhe një për të thamë, kush ma shumë se që i kështë një, jashtë LDK-s, nuk i ka gjyku djemë të rëgovës. Kër kush ma shumë. Lojëve që ta njerës, kur ka vdek rrugovat, mas 3 mujve 4, kanë thonjë kishë pos 3 milion euro në shpi e shpil. Ne nuk edhim, se jemi të diskutu për të pjesës, se përse ka është ullë me diskutu. Jo e shpi për të mirë. Po jemi të diskutu për të disha tjetër. Ja, është shumë e vërtit. Por, une jam për vlerën e sotit një allo, gjithë njënit. Jo i kujnë ako e kush ako. Jo, vlerë ati si harroj kur. Për sëtë unë shka bëjtë, a jëmë të i mujtë me majtë, vlerën apo jo. LDK-ja është të i mundu me majtë vlerën, me gjitha këto shantashe, shamje, urejtje, që pja mjëllë, kjo është të i mundu me mbajtë edhe ka me mbajtë. Ka me mbajtë, për arsynë se e ka ideal të hershëm, shtetim, nuk mund mund me vepru sukur të mëndhetën, sukur 2000, sukur 2023. Nuk mund, jenë rëthon në tjera. Jenë rëthon në tjera, nuk mund. Edhe tash duhet një përshtat. Kjo është një përshtat. Kjo nuk ka ideologi komunizmi, socializmi. Absolut. Më starën një, në gjofë se e ka mentor matë gabumin. Kryeministri jon e ka mentorin Recep Çosja. Sa i dihet botërisht. Edhe kryeministri jon, Ardin Kurti për mençuri është gjendje me i furnizuar liderët evropian për këtë farë pjesë. Jo. Si pas neve, po. O, shumë e vërtet, si pas neve, është. Unë e ta këmë thonja.
Valla me pritëm se për ahojnë në për vene evropiane, po del të jetë i admiruar nga ndërkundore. Mirë, mirë, e sa keqe pritën Hashim Thaçin, ta marë që akon president, gjithë e kanë pritë shkelqyshëm. Edhe Bajdeni dihet që shë ka qujtë. Jo, jo, na po folim për këtë po se për toni e ka sancion, e ka ndëshkime. Ku anë të shku? Anë të shku aty ku i kontribon qëtësimit. Që aty të shku, jo që tërkun. Që sa s'ken Gjermani, që sa s'ken Francë, që sa s'ken anej, knej. Ku ke kreshimi të anej. Në Gjermani, ka shku për dhe. A ti po, ti e ki drejtë. Unë ka dhonë shko kryma që të punë dhe se... E të ljumë, e lonë të prejtë. Dhe si unë e si ata. Po, bravo, bravo. Vandej shumë për telefonatë, ma nështë, një ditë mështë. Vandej të për juve, por mas të shantashojmë shumë, mas të ngrishëm shumë se... Tre gojtë se kushë në zekë. Ajpe se se arrejtëm të sopë, se kima, a ta na të mërë të sopë. Tu na ke shpërdi. Jo, jo, tu na shkatru, jo, tu na shkatru. Tu pasunim për veti. Po. Po, e unë e kërë nga kam blu, mëre, me kësi fa njerëzve tafër me mundësi që ja kam nëmë për me u pasunu. E që më se kima rakë, se ty i betë sopë që jam hekum. Jo, që besa, ata i bi, kallë e mi. Se s'pë di qka më folë ma shumë ato që pindjej, e s'pë di mi thonë me fjallë. Ka i herë s'ka shprejhje, së në gjonë. Vëlla për ta i gjonë, ku e në kusë jam? Në gjonë të vërtet, e që më Ani kërë dhe kërë që shka ditë, në këtë formatën intelektual, mi diskriminu njerëzit. Kërë, s'kisha besu kërë. Kërë, s'kisha besu që njëllë dhe kërë. E Ibrahim Rugovës din me bo diskriminime, mas pojë në komune e istohët. Tu një spejme e. E le e momës të lasim tjetër nga, se ljuta apet, ljuta është i mirë, vë. A shkojmë të një linje tjetër, hajdo i batare mis të dashur me lajka, ta pëlqeni video në programit në Facebook, hajdo shpirtat e kombit, pëlqeni me lajk video në programit në Facebook, që përshko mirë me në qësë nga istogu në këto momente të mes ditës. Hajdo ja u po asha arin të gjithme, pëlqeni me lajk video në programit në Facebook, mirë me në qësë nga istogu. Alo, mirë se erdhe. Alo, mirë që e gjithë të më gratë Antioni nga Franca, ju rojë për programit dhe ju përshëndes juve, këtu ku qanel dhe stofin juve dhe gjithë telesikusit, në qusit, Facebookit, e gjithë me rokësë. Hajde, Arjan, s'ka të me na volë për përpërën që e diskutu dhe i këtu ku jemi në ora 12.09 minuta e 23 sekonda. Po për me folë, ka shumë për qipi shkurt, ati lërë për... E komën të, e komën, për ima shkurt, babo. Që e më në punë, po të mi ra shkurt, me thonë që... Ma e komën, shkurt, bërë. Ujku, kimën e ndrën, a këtën. E, ujku, kimën fëjnë e ndrën. Një pasanotin e ka prapë që të uaj, se... Ko me hongën të një zope, që ka të qonë mënë. E, dhe të kjera, une... Pesë i kohë një kohë njeri, pak... Eme... Dajnë nga datë sa këmë dëgju, që akëm po, që akën po, njerë të bënë... Qëtë bënë ka 3 vota që dhe vjojë, e, qëtë marinin e dhe të kësë të moshën e vjetrume. Qëta do më bënë gjeneratën e vjetrume me rrugën e rej. Ajajajaj, më takë nërë shmirë. Kështë kja ta shëri, ja ka më pagu që bapa. A më pagu... Për me tjelë votën. Ta është për një më shalë dhe, ta rruga e, a i se të rruga drejtë. E, ta shkëve pa ku që po, pa, për me mujtë më dalë të farë, që shpë thoi ta, uftanë, që përra me do ti, që katat, jenë shtërbushër me lodë, shtërbushër me lodë dhe këta, se në konë qeveri, vetëm kënë vëshkua të rëshvet, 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 të rëtërve një rast, tonin që e kemi në në një qëkatë që 22 vjetë qëkata erëzën e propozën një qëkim tjetër, apeli tjetër dëmohën mërë për njëve, mërë për pas tjetër, mërë për njëve, mërë për pas tjetër dëmohën nuk ka kërgjë shpresë poklin Kosovës për qëto pati që përdojnë na të fartë, na bojmë qëto, na bojmë ashtu. Qëdi më ndohë kjo në Kosovë, Ardian, qëdi e mëllë është kjo.
Po që di e mare se une, ne kemi vrejt që këta hajnë në shvetin. Këta hajnë në shvetin me kështu me gabuj, me tërfuk e hajnë. Jo kështu me, me lugë. A më tënë? Yes. Edhe të mojnë është e lirëne. Nëse fitan LDK-ja, që s'po thojnë ta, të mojnë ka fitu edhe të LDK-ja. Të mojnë kanë fitu gjishtarë, kanë fitu këtë ata që a kanë shtetin në duhet kopën. A më tënë? Qa një sa mirë përpër, parlamentet është neutral, i panvarën, por disa mendojnë se është LVV. Kështu mendojnë pikrisht njerëzit që as vetë nuk e dinë se ku janë. Bravo Ali Gashi, po që shtu të kom zame, që shtu ti, dhe më dhunë, kanë zëjë njerëzve, si jam lane me parti politike. Sëmse, jo se si jam, e s'kam që më bo, e të që shkaj të mi bo bashkë, ndohë këtë se zbojnë saun e vetë. Zdi, që të më nga punë zonë, Këta jenë një, që se fitan PDK-ja ose LDK-ja, këta jenë një, du më honë, ta kanë me kopë shtetin për sërijeve, gjekatat kanë më konë golfatuna, kanë më konë, du më honë, landet të sërmbushura, që që je pare, ja zëgjatin ati, du më honë, rëpse ka zërpu pronin e tjetrit, a i që o zërpu si që je pare, për shumë, që i gjonë avokat, që i gjonë të kanolët që e hojnë në shvetin edhe, qështu kanë me vazhdu këta dëmonë, edhe për vota, qështu kanë me pagu që bota, kanë me pagu në shqetore, mi qitë në zerë borgjët e aty nëse kanë borgjën në për shqetore, në për, dhe më thonë, magazinat, mollin dërtimora, apo këta dihune, kështu që na, popële do të më zgju një herë mirë që vetingu që e kanë propozu Albini me qërejnë e ti, që pa tjetër do të më arë mëndu, për mi zgjetë këtë problemet që kanë të grubulluna që për shumë vite, edhe që nuk kanë zgjidhje, domthonë nuk kanë asnjë zgjidhje, domthonë që është i kopën shtetit tash fort, që hala akoma vazhdon, ose ka fituar qeveria me 80% tuaj një ditë të mbarë. Kështu që LDK-ja s'ka shans. Paç. Kishte më shumë vazhdon. Inshallah më zot fiton, të shohim edhe një herë. Edhe një herë ta shohim. Ja. Amonja të kaf, më si përmen të se s'ka shonë, s'ka tarme, s'ka ardhëmëri, kanë me dëmonë e vizë e po hiqen. Rrugë e në të kësë, i zotë të pabja, pabe rëzija, fatohë një e pas ka dërgu, rrugë e në të kësë. Aje, shkoj me dinim tjetër, alo përshëndet e kujtë i themi. Po. E rruga e në të kësë, fatoni përta që ka. Jo, më shfarë, kjo, ramushit e majtë kërën. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirë se erë. Alo. Drejt, në gazonin vla televizorit, se dy dhe s'mun është me ngu e mua dhe televizorin. Alo. Po të qohëm drejt për drejt, kush jeni, kush paraqiteni? Alo. Shkoj me linje tjetër. Marlas jam në vullje komunë sa lalo dhe tërë më bo. Kënë me përshëndet, mërë, kënë me përshëndet. Ej, bukurie, krasni që shala, përshëndetje për ty shumë. Të rojnë një ditë mbarë, fatën zënelin e përshëndet shumë në Angli. Përshëndetje për ajetin, ajet vokshin, mështë arëj. Ka me përshëndet tjetër, kur që bjene rënë, mështë javni një është këture mëne. Edhe e përshëndet zë vetën, saj mirë që jam. Kok. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Fari janë të lëtanë. O, Fari e mirë se edhe. Mirë se gjithë, Aluard. Edhe besoj që jeni mirë. Fandej shumë po, po mirë jem. Fari e shumë më vojnë për pyten. Por luftëna, lukta shans ka. Jo më shfa luftës, jem të vojnë për luftë, zoti, ditë që a bëhë për njëve. Ishu luftën. A për luftën? Luftën. A luftën, kështë luftën, aj. Jo, mërë luftën, qëfar ka ma thonë, Lutfi Haziri shansë në kanë, vetë jam banore Gjilanit, kur dërë e më se votën. Kur, shansë, luftë, anin do komuna i ka luftë dë këja sene, ama kryesoria shtetin e ka Albin Kurti, e ka Lauka, e ka presidentja Vjosa Osmani, e po në komunë që e kanë qërat partia nuk është kur gjo. Kërësoria më konë shtetin, shtetin kështë e odhëhec, shtetin kështë është i fort,
shans më ka Lutfi Aziri. Ato i mëz musmojnë. Ani, i mëzë dunjojnë e mana e fakt. Edhe shpresa zbeth kur, ama shans ka. Unë si banore Gilonit në me më temë po foli, jo të krejve, shans më ka votë që ilëshoj. Së kur me madhon kejt Gilonin mu, për së kur edhe me mara i Kosovën lindore me fitu me orë, kneda në Kosovë, prapa i votë fitën. E ka pas bëllë, letrin që aty ku është, ma mirë është afër familjes më konë, në i herë se sa korë. Shansë më ka. Më jenë keqë, nuk jam kundër... Ja, ja, për shohë të dorë keqë fortë, ja të dorë keqë fortë, vëllë. Për jo, vëllë, më jenë keqë prapë, a më jenë keqë që nuk është aty ku konë, së më su, trash venin. O, Selveri Sena, i përshëndet, përshëndetë Luar, Selveri prej Bazeli. E, prej Bazeli, e, mërë Selver. Aj, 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 Bazeli. Ashtë aeroporti që aty, mullë hausi. Farije. Po, Luar. A mundet me mujt? Jo. Hec. Vetë vendosje në të kënë. Jo, mërë qëfarë të vetë vendosje në kërës mund me mujt. Ja, ja, vetë vendosje në të kënë, thash. A, vendosje lë të këjmë pamërë, po është dhe se e ka të fitu me vendosje. Bile, bile, më bo zëdhjet, krejt që në atë parti shkojnë së kërfat mirin shpe. Se, bëdhë më, a sëkur që jësat, sëkur që jësot, stop dhunës, stop të këqijav, edhe stop hajnijës, stop të ratijës, edhe stop shpionav. Ha, besa që ta është i kivojnë mas mirëti. Fëndej shumë farije. Falimderit shumë lartë. Ishim me Farijen, drejtë për drejtë e përshëndesim shumë, edhe shkojmë tek një telefonat tjetër. Ka kemi atë vendosin, ka kam betaj, i pa vendosur është vendosi. Alo, përshëndetje. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, mirë si u zhej. Mirë se e dhe amë të shaktari, si e? Mirë, fanderit, mirë, për ju nga ishë të bile me thirëm, së më isha me thirë, unë e provova zdi sa vetë në vejberët, a thëshin pot një unë e si nisha, se dipë se rjeti dopt a zdi. Pa. Filojnë temën. Hajde, se ku ke rrëshën për me folë, për dohet. Balë, Allahe. Edhe kur së mundesh me folë, ma keset, lënë rëhasë, që është të qa me bo. Sa të mundesh, rrugare, gropa, gropa. Qëta ta që ka me nëmë, për që të mirë, diqësh? Po e mënoj se luta i pari është që e ka botë sëptimin e Kosovës me do decentralizime e i dheke Rani Luku të parteshit me ka 1700 banori o dheke komun veti. Pa? Unë nuk e di që është e mëndonë, mënojnë të njerëz me dalë të parë, ishë alla dalin musën, për ishët qefi, se ata shqiptar jam veç. Shqiptar po diqysh, po punojnë ma shumë për anëmeq, e për shke për më dhemë, për më që ditë. Qa ka dhonë LDK-ja? Po, ka dhonë decentralizimet që u bonë komuna, ka dhonë, 3% që në ka ngëri Isa Mustafa, ka dhonë e të vetëve, ju ka dhonë, se poplë tje, poplë neve që ka rjepë edhe e ka more, e ka shashtrisë. U folët aqë ma shumë që aleate, as vizita, as ka qeveria, me sa po dio në po shkojnë në për Bruxelles, në për ka nevoj, edhe po vine, për jodhën edhe ndihma, bile që ta shmrami, pas kamerave të policisë që më do këtë jodhanë edhe do dronë me rujtë malin. Për këtë e veç palidhje, më do këtë me rujtë malin atë rrugë vinë Mitrovisi, sajtë rrugës me traktora, me kamiona, që të kanë mujtë minalë policia, po hajtë sa me thonë. Êshtë problemi të qeveria e kurtë të sëdë që nuk po punanë. Do është të me thonë aty në bashkatë dhëtarëve që jenë jashtë Kosovës. Ju lutë në sako është ta me hek një dhamë në Gjermaninë, në Zvicërë, në Shredije, në për Evropë. Pse vini në reshin dhamë të këtu? Mëse atje pas kanë ma mire, pas kanë pare bëllë. A po të gjohëm? Po, po. Po, pse vini në reshin dhamë të këtu? Pse thonë që e bapa e Pleskavica e dresh malë ku me së gjokë në e rëzgjusë o kilogrami, ku me ditë zorë, qitë me pështë. Pse nuk hanë atje po vini e hanë këtu? Mëse ka kashë. Ka shkret këtu, që ke për më dhe mua që veç hajtë thëmë diçka, LDK-ja, unë me sa di unë ndo kërja 4-5 herë, pare ledzova që një artikull që edhe dule e kësa i shpinin kësa e rrungës, në po dhe me shku për gropa, asë kë, se vjosa asë mani,
nuk i kam preja shtu, i kam preja shtu Vjosën, i kam preja shtu e Donikën, njës matë që sjenë të krimit e të korupcionit i kam preja shtu, ose si ka një me fol heq, krimin e korupcionit e kanë majtë këta, nuk mundu më shqitë të amua, men këtu kër e pishohëm në prezidit jem këtu, bërë e ndërëm, po njëm konë që atë, së më ka preja shtu, po e më dalë vetë, se jem konë LDK, e kem përkra luftën e, Budallë kona i që se ka përkra, e ani se e kanë kesh përdorë fondet, e kanë kesh përdorë njerëzit e ushtarët e veteranët, e kanë kesh përdorë, ata vetë. Po budallë kona i që se ka një muë, luftës. Por mu është anë me ka i që se ka një muë. Ata që e kanë kesh përdorë, ata le të bojnë ndërgjegjën e vetë, e jenë ku jenë sëtë. Unë dhe tja i jetëri, ata që kanë luftu, ka onë jetën e kanë vujtë popli, ata se në fajtorë. Ata kanë prit një dritë matë mira. O da fatë mirë se i diju. U dorë në gjithë daci. Më nëse nuk ka bashkë shashtu që shpathojnë, po ata në rrugë të yne, une me sa di, une kje 13% i ka pasë në zirët e kalume, një parti që i vjen pej 50% i ka pasë, 7-a, 9-a, rrugova mas lufte, uranë 13. Tash, une jemi sigurët që në mërrit 11-shin, le të knashët. Pra ata e din më mirë, le t'i grajnë. Jo, jo, ata i ka një alonë, baco, me ketë, o ketë o kur gjohë. Po ata kanë qefë që ashtu se në dije ka pa thonë Arben Gashja, ku cili pa thonë që Levizja së në ka përse pragu në zedhët e fundit. Po ata kanë qefë më nërën me përnën që poplin që është budalë. Ndëru me pa të në boni herën, më kujtohet shumirë. Për Gjilja nuk unë fjalla, e di shumirë, o hupi Levizja, më se që në votën po është e po hupë. Në me të vërtet, më kanë të regu njerëzit që kanë votu të një tjera partikën, kanë mujtë se kja veç pashkanë, dhe me unë kje hupi, e hajtja onë këtyne. Me potere, me qito, po munohen këta të shkretit me mjetë gjallë. Poplu dhe disu i di këto sene, e din kush punan e kush s'punan. Po që s'po punaj kanë asë këta. Hamdi, ashtë e nevojshme, va duhet jetë LDK në proceset vendimarjes në këtë kohë, kur ata po thonë Kosova ka nevojt për një parti të vijen e pështet e cila është LDK-ja. Njerëzit të cilët kam bo pjesë që shumë vite në LDK dhe ata konsiderojnë si partim shtetë ndërtuse, partim e cila ka qenë model për parti tjera politike, për ju si e konceptoni dhe si e komentoni LDK në t'i kurushme me LDK në sotme. Po, ka nevoj Kosova për një parti si LDK-ja, mi bashkan gjitë PDK-së dhe me idhon këto marveshje që i kam bo për me izbatue, se indërume e përmena ojnë i ditë me sa dhjune. Këto marveshje që i kam bo asë flishtë, asë poshtra, për me do teritore, me idhonë Sërbisë. Këto kanë pritë mësë po vjetë dikoshe, ose bashkimi Evropian e Amerika i gjuën kryës kishore për e bo, mi alon kom të arrosë ndorë dikuj tjetër, por nuk shkojnë këto sene se gabim e kanë. E ta është ka nevoj këta me dollë haptas me dhomë, po na pe dhomë se na sijem si ata, po na e dhomë. E ta me nëzë spresin, po le të harrojmë se nuk ka shansë më ardhë ndërumë, unë e mendoj edhe shpresoj dhosh zoti, popleve disue, dy mandate i ka Albini, tretën e ka Vjosa, këthejet Albini apet. Se rrugë, une prioritet e kam teritorin e Kosovës. Ekonomia nuk e njerëzit të vujë, si që përmena dhe përpara. Valoj nuk pasha ashtu bashkë që shpathojnë ka shkret. E kush da me dalë me ikle t'ikmëre, këta të mjertë mërgjimtarë thojnë nuk jetohet në Kosovë, po ikum prej Kosove, po t'i e ikë edhe kanë me ikë. Jo bëhat mirë në Kosovë, mu bo mirë kësehna, po që pëse s'po kësehsh me bo mirë. U ndërum, së edhez me miliona kanë emigruën në Kanadë në Australi, sot janë atje, po janë këthyjë dhe njerëzi, jo sikur këta që u këthyjën, me vjedhë këtë cëptok që unë kametë këtu, po u këthyën, aha, që është të do në me bo shtetë dhe kanë bo, se në vitet e 60-a Suedia e në lanë korit, s'kam pas banjo, në korit e në lanë, sukur në rashan, në më në gjik. E kanë bo, ku e kanë bo Suedin? Me ekonomie, me ushtrije, me të nëtë që a i duhet një shteti, në gati matë fortit në Evropë. Po mirë bo, dhe ta e nërë me bo, e nuk e nërë me vijet, edhe këtu, po kësa o ti më në burri bo, paske bo pare, jo dhe ke marru një shpi, e ke lonë shkret, mushen, qelin plumat aty në për balkon e sorët, bojnë bua më rojnë shtrofta, po këtho më në burë, paske pare investo. Më sprit më të abo mirë, se kërkush të abo mirë. Në shpirë të onë e kërkush, më falë që po shpretan kështu. Nuk vjem e bo mirë, e veç vjem e bo shërë. Më në nuk shkojnë këto sene, kujti dhimet Kosovë, e letë këse e të burë të investanë këtu, të qelë një punë të vogële,
Po vesh, ja pe ati e te pe kajte, pe Evrope, pe Kosove, pe Shqipnije, ja e boj mirë, keme bo mirë, ka mu bo mirë. Nuk bohat mirë vetë kur, se su bohat, nuk ka shtetë që bo mirë, pa e on vetë me punuve. Fande shumë më Hamdi për telefonatën, një ditë të mbarë. Ishi me Hamdi Shardari nga Mitrovica, për dhe galuar tutje edhe të një linje tjetër, e drejt për drejt, telefonike, por pa inkuadrimit, edhe njerë thirrja për të apelsyur me like videon e programit në Facebook, të gjithë ju që jeni aktivizuar ko paskohë dhe nuk e keni bërë akoma, pëlqimin me like në videon e programit mirë me nxjesë nga istovu në Facebook, ta bëni, sepse kërkesa jonë është e bazuar në atë se kemi ngritje dhe ardhje të reja të mitësis tuaj në Facebook. Andaj, provone, pëlqeni me like videon e programit në Facebook mirë me nxjesë nga istovu për në pasë në shdërë dinamiken dhe koncentrimin e 100% në temat e cilat janë zhvillimet të fundit në vendin tonë për t'i drejtuar dhe komentuar se bashku me ju, qytetar, shqiptar, ku dhe që ndoheni, e ju mergjimtar e abdhëtar. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Luard, Hamet Sadiku nga Suedia, përshëndetje edhe për ndëgjuset të juaj, istu këtë shanër. Mirë se erdhe, Hamet, cili është komenti juaj për te që folim dhe i këtu ku jemi tani? Mendimi jam është, Luard, këta alo nuk pjadin halën vetit, se që munën me kalu pragën, mire kam punët. Opozita, edhe LDK-ja, edhe PDK-ja, edhe Alianca, kështë që këta, si pas medjave, për gjithë dhe që pjidolin, shumë, kam bo shumë keqpërdërimit, budgetit, shtetit, populli vetëm pëj vëzhgon edhe pëj kupton se që ka ndodhë për këtu 20 vite. Kështu që kryeministri njëherë për njëherë nuk ka konkurencë saj për këtë politike sikur të mbranshme ashtu edhe t'jashme. Mendimi jam është se po jetë fëqishëm kryeministri Kurti, sepse budgetin e boni 3 miliardë që ta shpritet në ndurë për 2024, tën, unë mendoj që dikon ka me shkun 4 miliardë. Edhe para zgjedhjeve dikon 5 miliardë ka me shkun budgeti i Kosovës. Kështu që qytetarët mendoj unë se janë zgjua, e kuptojnë, e dinë se si duhet të ndërtu strukturat e shtetit dhe administrata e shtetit në funksionu të aman si një shtet që në ta kanë gjithë qytetarëve të Kosovës. Unë e mendoj kështu. Kjo është një parashikimi jemi që e vëzhgoj situatën, i vëzhgoj gjonat politike që shtu të dhe... Pandej shumë për telefonat në Amit, një ditë mbarë atje, tungum. Ishi me Hamid Sadiku, në falenderojmë për inkuadrim për regaluar, ku i kemi, more, ku i kemi mishë tonë, ata që në relaksojnë nga pak edhe këto momente, sepse nevojitë të relaksim i programit me shikuesit e mrekullueshëm të televizionit Istoku Channel si komendus. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Leuar Malësia Vendusit. Qëre, gjithmonë ju keni tira tema, po edhe që këto janë temat ndihesh me qka po ndodhë atje të na atë dhe ju. Ajo Hoxha Dul tha, kërë Kosovën tha, dhëtë ne bo tha islamika. Dhe me thonë, kur kush duen për akademisë me kundrushtue, ose një letër, ose diçka, me thonë ati në internovës, me thonë, a kime në kontrol, qëta Hoxha Lorë të tua. Dhe me thonë, dole, këta ju ndonë, po na ofendojnë, qeltas, me letra qeltas. Dhe më thënë, lutëm, dhe që ke më ndërprej, që ke ideologisë të amikët, dhe më thënë, me mi kontrolu, e se më në që më thënë, më ndërprej, për dhe të më kontrolu e këta që që janë të qeverista, e që është ka është e bota të të. E din sa fmi ka në internova, a përmen në shpiti gëllica, e fiqen, a kone ka qika i vajzë. Po një u tërhije ka leonë dhe fejnë islamës, a di, qika atina. Po! Ndo këtë se, që shtë përta, a e u tërhije këse e ka po që boma e dhe të shtë rrënë, edhe e ka po që shtë fejnë e vërtet, dhe më thonë dhijet, shtë do kushë.
Po, atëherë vetë kam kuptuar mirë sigurisht, se unë s'e di këmbë. Ë? Çe ke bërë djali i mirë, çka ka ndodhur? Ndërgjë, nuk është që nuk është djali më të lutem se po, a se ke po çe ti bësh çfarë kundër media, ti po thotë hoxha, kret kanë sa qëllimi on më bova kret islamik, më bëj islamik. Ne e dihim ju thëmë sa ti nuk bësh një avgjë dhe islamika. Apo na ngasëm drejt për drejtin në kantonin. Ai me kapuçin e ushtrisë osmane. Që unë të mund të sa flas me flas vetëm argumente, a nëse po është një dëgjues më thon ai çaj vendos që po flet i kam argumentat me demantue. Po hale nuk duhet dikush. Lëndën ideologjinë islamike për 5 muaj nën kontroll të asdin nole. Lutem. Këta nuk kanë kufi. Ka dhëmë në një vend dikun që, ka, që është shteti islamik që është të shku morë. Me thonë, u, mi u morë lakmi. Që sa mi e sa u knaqen ku dëminon në islamizme atje. Shajrati aty sene. Për zotë, që kej që to, ne në të rome që shkaj e të një avë dhe ka më të këthuje. Këtë, ku ashtë të dëminu e aji? Qaj që dhëmë e shajrati, ligji islamik. Katër bura dhe të me konë për një gru që dhënohet seksualisht. Po të ku dëshmitarë, po ku konë, po... Po sta përmenë se marrë dhe të fjallë e vendosë. Po aneve që qashtë të shkurë në atë farë shëjratin e ty në një mje qashtë një jetë që e kanë leonë. Dhe me thoni kam 101.000 pika, po dhe me hongë në këtë dëkë që po kështë e pej një pisete, po kështë e të tërkonë, po kajtë është lidhe me që tonë. Pa dhe të me imojnë në kontrol islamika, që s'ka s'no, që a gjoli që po knejki që me thënë faro, që me thënë gjoliri, ishtë do në magistrole u falke. Çfarë thash kur të lash ideologjinë islamike me tim trutore që çfarë rezultati të ketë islame fero po ai do ai do na magistrolu falke magistrolu falke do të thon çes ka është rezultati ideologjisë islamike kur të hina tan tru sa ata gjithë afrohen si në vardashni ja nisin atë provat me të kallëzuar kur të shtin në tunelin ty e je dab dab edhe rrosin në tunel ata në tunel shohin vetëm fantazia. Shkjo lutëm dhëtë mi e nalë këtë ideologisë e nuk kështë. O moj e men që pëthëm. Qëre, aja se... Moj e men se këta ju ka orë funë, shkelmat e funë të shtu i dhonë ideologija islamike në Evropë. Se u rritë, kjo djaftista u rritë për Evropë, kam u rritë edhe kanë mi ka dhu venë në kërkoj ideologija islamike. Se kam orë rritë në Kosovë që këna me dolë në vota, a minun që a minë vajtu 5 e ditë të rapisht, a qysh, që për përsenit a 5 tonë. Kam u shduk, më anë me në ju fundamentalista, e stami ka qeni, që këni e përshpija mura të arabiste në përkerët pasyreve, me të të shpije, me të shkrujnë arabisht të nërta. Më anë me në që kam ju, i e kështë damizme ideologia që përvaj të 5 e në ditë, veç një herë ditë, veç një herë prëmë të këni e posë, e që shdu ka me fillu e të të vjef mundi. Ju i një të në angacmue, për e këni të prua për në angacmanë në kam. Po së ndelë më rëzefi dhe morë këmë folë, këtë dhe të me folë. Na, që i kemë ale familjarë që besëm këta ideologi. Po ju gazetor, ti, aj tjetë, aj dhe dhe me dorë me folë, si janë të nasën mua për stepri, po ne keshin heroj tonë, vlira tonë, gjithë kur për nasën mojnë. Kur se poshtë? Këta, edhe ortodoksa i nana i Shqipërisë, i ortodoksi që kanë punë për i Greqia, ajo shpionë i kësi. Vetëm dhe i bebesu kishës që kalon fanoli, që ato dhe i bebesu. Atë tira të kretë janë të rana. Të Greqis janë me shku janë la. Qëtë dy se në nga u kalëshu? Islamizmi e ortodoksizmi në qofë, dy atë. Po s'ka në mujtë me fitu, kam në botë tamë, koqa shumë, po në fundë fundë s'ka në mujtë. Ku talë të ty Evropa me fole me kryu islamikën në Evropë? Po e kini katë e një të mënua, katë. Keni me hupë, mojën me që për thamë. E kini të shqiptarë që i a kini të rësë, me andi për dhe ta kanë muqu për gjumë. Shkën në kanë bërë në Kosovë, sikur shikur në Afganistan. U shliru o Kosovë, bërë në 400 gjamia. Këtë bota për dhe në takë vakontut për islamizm, se për këse. Ju lutën, fëni, o, shqiptarë, që kam ju thonë, që që më thonë. Qëta është janë njësin të ashtë atë Ramazonat? Kur janë njësin? Për me të distruke në falin atë në dalin me hakeshe për hajnë, për me rekrutu e njerës. A ju këmë thonë, që sa vjetë më kështë 6-7 vjetë jep u shqime e kisha e ulpionës edhe kisha katolike. Kur kush i ka thonë, hajde këthe u bënu katolike ose diska. Në nësë, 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 pasi që i bo një ftyr relaxuse dhe një shikus relaxusit i sa njerëzve më pëtë apër mundësim për e forështu sepse në nuk shojmë rëzik.
prej fesë muslimane, që nga ka nërrit prind, familjarët, dhe ne kemi të gjithë në zamër, çdo fe e cila është në mesin tonë, sëpse fetë nuk shtim më vëllkesh, asë me bëjo gjonat të cilat. Nuk shtim, qaj e ljuh që ka me kërshi, dikun në Turqi janë, dikun në Arabi, kanë me timore në minë, apet ka me t'i quqë atje. Gabime ki, shumë gabime ki. Ba, për zotin, mojnë me qëpë. Po këta dhe të me mojnë nën kontrol, dhe të me këta dhe të me mojnë, në bolisi mojnë të këta nën kontrol. Si me ti më nga tregu për fej, asë me vëllëgjo se ty me mërë vështin këtë parpune për zotin. Ani, të leshën për dhe së di, ani, a ishtë me ndi mirë, po une për të thamë, am ka i muni paranoj dhe me thonë, mu se kam gabi, për dhe të me vetë dhe njerës, me thonë, a vëshjoni jam a e me nëjë koqa njerës, si kurone që shtu. Më mërë se këta s'kanë kur fej. Këtë vendosin sinqerisht e lo vetëm për shkak të relaksimit. Mëse meni seriosisht, asnjë, sepse asnjë s'mund të na lekun nga pozicionet tona që i kemi. Po, të është veni me kalzu se cili vetën, menqurinë o budallohën, bëtëso. Pra, të arsyje, unë ja ku mepë fjallën qytetarve. Në nësë përme ndryshu vendosin as Hasanin, as Luardin, as Hysenin, as Filonin, as Fistehun. Pra ju duhet kemi maturi dhe të flesni. Ne zdo me kufizu fjallën e lirë, të askujt. Po ju t'jeni ashtë të di shumë sa që t'jabni mendimet konceptive, përmbajtësore dhe ato që jenë të domosdoshme për produktivitet në shëshërin tonë. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Luar Dënetaj, këtu është Kastriot Gashi. Përshëndetje dhe ju dëshërojt gjithat mirë. Hajde, Kastriot, si e? Mirë i dërru e Luar, dhe imi ju mirë, si e kaloni? Ne jemi shumë bukur, Kastriot, për ju si po kaloni? Po, besoj që ashtu si ju, parafarsisht jemi të barabartë, paralel. E kishëm diçka një tema të ju mirë, po mendoj se parafolë si im Vilson Kolaj, amdi qartari kujtim Lushaj, e spjegoj në mënyrë të kjartë, edhe kështu që vetëm mui ndoshta mi përserit ato të atyrëve, për ndryshe ata e kryen këtë punë në mënyrë dinjitoze, mënyrë të sakt, analizë e sakt. Por, ju e kishit për Lutfi Azirin, do këtë diçka, po? Po, tash kjo, ky slogani, Luard, i Lutfi Azirit, i këtina Lubomirit, është do thot rruga e re. Tash, rrugën e re, shtroje asfalt sa dush, po kër është makina vjetër, nuk ja vlenë. Edhe këto njerëzit e vjetër në rrugën e re, besoj që asgjë nuk arrijet këtu. Duke ditur atë përvojën 33 vjeqare të LDK-s në priashtim të ndjerit dr. Ibrahim Rogova, që më të vërtet ishte një njeri edhe kontriboj për poplin tonë, sakrifikoj, intervenoj dhe e bëri publike në botën evropiane që Kosova sot ta kemi shtetësien dhe pavarësin. A mund është në kontinuitet me nga tregu për LDK-n që ka qenë dikur dhe LDK-n që është tani? LDK-ja e dikurshme absolut nuk ka të bëj me LDK-n e sotshme. Edhe njerëzit e LDK-s të dikurshme, nëse përzien në LDK-n e sotshme, besoj pikrisht është kjo ajo që njerëzit e vjetër në LDK-n e sotshme jonë aty. LDK-ja mund të rinovirohet më të vërtet me njerëz të ri, po jo me ata të cilët kanë qenë 33 vjetë. Pse, nëse unë e kom digitronin dorë edhe ti më thush lishoj e qëtë program, do thotë kjo unë e kom dorë, unë e lishoj ato që po thush ti mirë, po atë kryesorin e kanë ata djetrit në dorë, kurse ta tritë s'kanë asë gjonë dorë. Unë e jo më të vërtet një përkrasë dhe kom pas qenë kontribut shumë i madhë i LDK-s që nga vitet e 90-ta, po kërë ndigjoj disa këtu për LDK-n, beso mjerim vje marë, vje turpa, pa përmene emrat e atyve që hinë këtu edhe tentojnë me bo LDK-n diçka se, ma LDK-n se une nuk besoj që dhe ata kanë qenë LDK-n. Shumica nga ata kanë qenë PDK-n, kanë qenë ose hiqë në ndonjë e parti, ose nuk kanë kontribu, dalin të thujnë këmi kemi kontribu, vëtër sa me thonë adin më thoa të thash për do fjallë, po gabim një në marbur, thash se, po thomë, e vetë një qeveri që është për momentin, do thotë Albin Kurtit,
vetëvendosje edhe zojës Osmani, që më të vërtet e morë rogovizmin me veti edhe u bonën bashk, së qyre, bashkimi e bon forcën, bashkimi e bon, Aramis Ladrov, si ka thonë dishka, i thonë krejt budalë, për nuk është budalë, ka thonë bashkimi e bon forcën, edhe o realiteti, këta u bonën bashk edhe bonën forcën, edhe do me forcu edhe me mbajt shteti. Kjo është e vërteta që na duhet ta pranojmë, o deshtum o zdeshtum, kjo është e vërteta. Unë sot i pash disa lajme aty që disa shqiptar mas 24 vite ishin kthyer në trojet e tyre në Mitrovicën e Veriut atje, ha, në qendër ajo Kosovë ganion. Mirë po ishin kund kënaqën, kishin dalë me fëmijë aty para shtëpive të shkatruar, të rënuar, edhe treguan që do t'i renovirojmë, do të punojmë. Para mendoj para 24 vite. Shumë për fjalë, edhe për paraqitjen tuaj. Po unë luar deshta dhe dishka të shtoj këtu, sa i përket Istogut Shanil, unë deshta vetëm të thomë se shumica e njerëzve këtu të inkuadruar, mendojnë se luar me metaj, Istogut Shanil, është i një anë shumë për besoni fjallën pja vjallë. Në gjithë mirë kuptimin që një vit e gjyse për cjallë Istogut Shanil, luar me metaj nuk është i një anë shumë, luar me metaj është universal dhe është më të vërtet do të thotë me përgjigje të gjithë komentuesve dhe si unë për shembull ose të tjerë që dalim edhe folim. Luard Mehmetaj nuk anon nga asgjë. Luard Mehmetaj është më të vërtet i vërtet, do të thotë me përkrahje të popullit, me përkrahje të atyre të cilët më të vërtet kanë dëshirë të shfaqin fjalën e lirë, të inkuadrohen, të japin fjalën e lirë, pa marrë parasysh se kur i ka Luard Mehmetaj 500 ose 1000 pjesëmarrës, besoni, të gjithë ata e din për foli këtë fjallë. Po të ishin të gjithë ata, ka 1 euro, ka 5 euro, ka 10 euro të japin aty, besot do t'ishtë ndrysh puna mirë, po Luard Mehmetaj është i panvarëm. Nga vullneti, dëshira atynve, do thot bamirësia atynve, let investojnë edhe në të kontribojnë, mirë po Luard Mehmetaj është i panvarëm. Nuk kanon nga asë një parti politike, është universitet për të gjithë. Gabime ka nëse dikush me ndonë Luar Mehmetaj është VV, LDK, PDK, AK. Se shumicën një këmë dëqua AK, i këmë thonë gabim jeni. Nuk i përmeni një emra, po i këmë thonë gabim jeni. Disa më thonë VV, disa më thonë A, po gabim jeni. Edhe këtu që ndroj, unë pikrisht, jo mi bindur që këtu që ndroj. Ka kur që me lunë. Respekt për juve, pun të mbarë, vazhdoni kështu, edhe ju dëshiroj shëndet dhe gjithat mirët Luar Mehmetaj. Nuk kam nevoj mu bo me parti politike për dhe isaj kom qytetart e me kulushëm shqiptart ku dhe që janë dhe ata janë fjala e fundit e imja. Për krejt politikanë të në nuk ndjej asni nostalgji, asni dashni. Vetëm qytetarin kom qef me informu sakt e drejt. Ju jeni pjesa më e rëndësishme se sa krejt politikanë me mi bo bashk. Politikanë dhe kam përgjithsi me punu mirë për popull. Po ne jemi ata që duhet të kritikojnë punën e tyre atër kur ata nuk punojnë konform regullave dhe kërkesa tona. Shumë vërtet, Luard, unë në për atë edhe thash që pa kur çfarë dyshimi të nderuar dhe të respektuar ndëgjues dhe të përcjes të Istogut Shanil, më të vërtet besoni se kjo është ka thash unë, Luard Mehmetaj është i pamvarur, nuk kanon nga asnjë parti politike. Luard Mehmetaj është Istogut Shanil që kontribon për neve, mërgatën dhe botën shqiptare. Ka tjetër. Falendej shumë, Kastriot Gashi. Falendej shumë për telefonatën. Faleminderit, rënof shëndet e gjithat mira. Miru të gofshim. Do të kalojmë edhe të ndonjë linje regjia, edhe të linje e fundit për sot, që do rjetë kjo. Hej, pas kanë shku 2 orë e 23 minuta, a 45 minuta, si mos më banis akoma programi, unë veçmenis të dojep e i fillimit. Alo, përshëndetje. A, përshëndetje. Kush paraqitet? O, këtu është Jusuf Hasan Mehmetaj, po a i një sot në mirë të regullt, apo është tur në reprisë, shtu? Ja, të insizum, jemi, po jemi të folë drejt për drejt. Drejt për drejt. Po. Po, në pëndëgjoj... Mirë se e, Rusuf, drejt për drejt jemi live, njërë të rehullë jemi të në erët, po Facebooku e që të mditën, po nuk e di ku e shikoni ju, programi fillon gjithë ditë për jores dhe të më nëgjesit. Unë jem dëgju si rehullë për i të parve, veç kompliment ty, apo këton veç kërkoj, jam për i të parve, mëj me thonë që jam dëgju si rehullë. Me thirë, jo, nuk po thirë se nuk është të natyrës të e me shemullë,
vetëm kërkoj si vllaj, a din si si prej vllajt. Kështu ti je pak më rigoroz ndaj disa njerëzve që po kanë fjalorin shumë të po rënojnë me fjalë. Po s'bën më mor domethënë ti si pjesë personale ti unë. Sa njeri më kritikon unë liu me rësi këto, më janë nisën tash, më shku më janë lypë shmija dhe atyne, e më janë shumë njerëzit për organet e shtetit, policinë. Kom qef me ta po në kulim programin tonë, avo këton, edhe me gjithat mirat, avo këton, me ata njerës për shemull, nuk e di që në më tonë luar, apo visodaj me luardin, apo? Po, po, me luardin, me luardin. Isuf Hasan Meta jëmë, Kom cirë në disa herë, Bajrush jem një mirë, Bajrush Aslani që këpë kështu, jam i Sreltit. A, shumë mirë, përshëndesim Bajrushin shumë. Isuf, ti për fillimit në këpër cilë mund, po a ki pane ndë një lëkundje të karakterit tim profesional më kuadrët asaj që une dalë në studio këto? Je shumë djallë i fort, program i qëllum, televizion, prit parve, ta du të mire, në bëgëton vetëm më vjen kesh me t'i përmenem, se nuk kam që mi përmenem. Ja, mos t'i përmenem, anë, apo do të mundohem t'i rikuperojmë, si shka thëmë dhe t'fi aziri, dëme që i kemi pasur. Pa, qërë të ashtë ajo, në Ledeke kemi qenë gjithë për porën shemull, nuk është puna të partive, është puna për me jetë vendi për porën u luar. Nuk ka punë këtu, është bishmënia në mes neve këtu, jo me këtë fjallorë që fare, po përdurët disa herë, avo këtonë. Po më dhejme si person, për zotën se je shumë djali i pacët, i këfjellët, i tonë në sëndët i kje. I shola zotit arunë familjen e gjithat mirat, po veç pak në daj disove, gujtimim qënë shumë lërë, gadin me disa sëndët. Nuk është leha që janë në dosenë, nuk përdojë. Fandej shumë për telefonatën, fandej shumë për nëndimin. Në qëtët mirat, e do të shifimi, do të shifimi poshtë kur të vindë njëherë, kështu do të bisedoj pak ma gjënë. Jo, një, oke që me thunë, po jem një adetor ta mërë si duhet, në kunë. Fandej shumë, a qofshim e jetë gjatë të gjithë. Vajnë, jam shumë i lutën. Gjithat mirët në familje, në programën gjithat mirët, në televizion në gjithat mirët. Fandeshëm. Tu mbarojnë telefonatat, regjia, kemi një urim special. Një urim për mikun tonë, që dojmë shumë. Unë e kam për shefi, por edhe e meriton që ta kemi gjithërë për shefi. E keni, jam dërgova një pamit, dhe Skender Morina është bërë me nip. Unë i rëj shumë jetë gjatësi një pitë Skender Morines, shëndet, harmoni, dashni, dhe të bët si gjyshi në shumicën e rastëv, këllit bët si koha si e kërkonë, po e liti mërë parimet e gjyshit, fillimisht. Dhe gjithë familjes e Skender Morines ju thëmë gëzuar për një pjenë e ri, për qunin e vogël, me jetë të gjatë tijari i bugurosh, që a gjiluar e përqafon shumë, po ma shumë kur të rritë e të dhe pak. Skender Morina gëzuar për një pjenë tijar, bugurosh, u bof patriot, adhëtar dhe djali ma i miri. Kështu mbarojnë edhe urimet, edhe telefonatat, po jo edhe spotet publicitare, që iftojnë biznesmenet e sukseshëm, bizneset serioze, dhe çdo shqiptar që donë të ketë një televizion adhëtar, patriotik, e shlirimtar, për i kryu media mos dhe më keqë, që e në këtu që ju kanë që orientu me mos dhije, ju themi t'i bashkoni rrugtimi tonë të përbashket, ju bizneset që nëse doni shikuesi tanë të jenë blerës dhe klienë potent të kompanive tuaja, e keni vendin ku ju duhet të jeni gjithmonë. Istogu Channel ju ofron platformë të mirë marketingu, gjitha bizneset fillimisht që janë të mira me punëtorët, me stafin e tyre dhe janë seriozën e tregun tonë.
Nora Market është njëra nga ato në histori, klinë dhe vragullime, pikat e saj që ofron super aksione, super zbritje në shumë artikuj të cilët janë konsumi për përditshëm në familjen tonë. Nora Market, kampion i super shmimeve në histori që e gjeni në rrugën Bajram Gashi, në kilometrin e parë në drejtimin për Vrellë. Parking i garantuar, restorant, veshmbathje, produkte të mishit, po ashtu edhe pamperime e çdo gjë tjetër në një vend. Nora Market, kampion i çmimeve të lira në histori. Shkojmë te Biroja Kosovare Sigurimeve, partner ekzekutiv i programit Mirë Menaxhues nga Histoku që ka një thirrje për gjithë shoferët mos dil pa policë sigurimi, sepse të gjitha përgjegjësitë do t'i bardhin në xhepin tuaj nëse ju ndodh ndonjë aksident me dëme materiale. Merre policën e sigurimit, vazhdo i qetë me kujdes vozitjen dhe biron e keni çdo herë në mbështetje. Faleminderit shumë. Rona's Beauty Laser, vend i dur në Histog, në lokacionin e ri përballë gjimnazit Azizeka që mirëmban bukurinë femërore me krim frizur, shërbime depilimi me laser dhe rregullimi vetullave në mënyrë profesionale kurit nga profesionistja e cila vjen nga Zvicra për terminet e juaja. Rona's Beauty Laser. Është Deutsch Kurs në Prishtinë dhe Gjilan, që ka filluar me regjistrimet e reja për A1, A2, B1, B2, trajnime intenzive për PSD, Bashkim Familjar dhe Institutin Goethe. Deutsch Kurs, faleminderit shumë. Top Clean, adresa dur në shtetin Gjerman për pastrim general të shtëpive, objekte, ndërtesa, banesa dhe kudo që kërkohet, intervenim për pastrim general është Top Clean e Gjermani. Rejq Gashi, apo Recep Gashi nga Lutoglava, është një biznesmen i suksesshëm në shtetin Gjerman. Faleminderit shumë, Rejqo. Kantina Castello Indian dhe Günzburg, rrjeti i restoranteve të gastronomëve të njohur shqiptar në shtetin Gjerman. Qemal de Rodeli, Gjimi, Bedro de Rodeli. Ju përshëndet shumë, pa arruar edhe Arsim Mademaj. Kalojmë të Suit Langembar në Histog përballë gjimnazit Azizeka, një vend me akomodim special, ushqime me shije. Po ashtu një kat me lartë të keni fitnesin Live Fitness që mund t'i kryeni ushtrimet e juaja sportive në mënyrën më të sofistikuar, tek qyrë televizorin tu i bo ushtrimet e juaja. I njëjti fitness gjinë të në klinë për balkonën e Klinës. Faleminderit shumë, Lëzri Dervishaj. Kadrianet, rrjeti internetit të shpejt dhe platformës kablore televizive me mbi 200 kanale. Liga futbolistike italiane për sezonën 2023-2024 në Kadrianet. Baba internetit në Istok. Faleminderit shumë. Tim Gartenbau për daljen e oborrit të juaja në shtëpi apo kudo që kërkoni gjelbrim, rregullim i parçeve në shtetin zviceran. Tim Gartenbau, baba i rregullimit të parçeve dhe oborrit të juaja zbukuruse. Faleminderit shumë. Kështu dhe këtu mbaron ky program për sot. Duke ju falendëruar për vëmendjen, bashkëpunimin, kërkoj nga regjia, na plasoi foton e mikes tonë, Gjejlane Bega, dhe bashortit e saj, që ishin e Histog, dhe kaluam një dark të mrekullueshme dhe një mëngjes të bukur sot, që i falenderojmë të gjitha ta, që vinë na vizitojnë, na japin edhe mbështetje, Zoti ujtë ku do qeni, ju më të mirë të do shqiptarë që dëni këtë televizion, si kurse me kanë shtëpia juaj. Sepse ne kemi nevojën për ju, e ju jeni ata që na dilni çdo herë në përkraje, ju çka e ndjeni se duhet edhe përkraje televizioni Histoku Channel. Këtu i japim fund programit për sot, e shpallim të mbyllur, për të lënë termine tjera në ditët në vim. Nëse thotë Zoti jemi shëndet plot, jemi mirë, rehat, nesër nga e njëjta studio, nga njëjta kohë, në të njëjtin kanal, që ju mos të ndryshoni në Histoku Channel me programin Mirë Menaxhues nga Histoku, po edhe në mbrëmje mund të jemi së bashku. Mirë mbetje, mirë u takofshim.